teleshikues, në aktualitet sot me unë do të ndalem tek zhvillimet më të fundit. Kemi marrë shkas nga një deklaratë e ambasadës amerikane, e cila inkurajon gjykatat për vendimet e fundit që ka dhënë. Ky është një augur i mirë. Ato shkojnë më tej, po unë do të diskutoj me të ftuarit e mi. A Shqipëria në fushatë elektorale? Këtë pyetje e shtroj për arsye sepse kam parë takimet e zotit Rama dhe zotit Basha, të cilat janë me njerëzit kudo që kanë hallat e tyre për Shqipëri. Gjithsesi, ata nuk kanë zgjidhur të gjitha dhe unë për të diskutuar më lehtësisht kam ftuar në studio Oriola Pampuri, Deputet e Partisë Demokratike, më së merr në studio. Mirësi, që dhe kënaqësi. Kam ftuar në studio Arben Pellumbin, e kam për herë të parë, Deputet i Partisë Socialiste në Komisionin e Ekonomisë, por edhe një trashëgimtar i familjes së madhe të zotit Pellumbi. Faleminderit. Më së merr në studio dhe unë dua që me juve të ndaj disa mendime të cilët si gazetar, si ashtu kanë shumë pikpyetje të mëdha, po kanë edhe duan të shpjegim njerëzit. Unë do ta filloj me ty Oriol. Kemi një deklaratë të ambasadës amerikane që duam neve, aty kemi syt, aty kemi mendjen. Është me emër për Samir Tahirin, do në ri freskon Samir Tahirin dhe inkurajon dy vendimet e fundit për Shullazin dhe për Evis Martini. Sigurisht ne kemi përgëzuar çdo deklaratë të ambasadës amerikane dhe ka qenë deklarata më se aktuale dhe kjo e fundit ishte ashtu përshtatet me aktualitetin sot. Por megjithatë aty ku ne jemi skeptik, jemi dakord për çdo hetim dhe për hetim të sigurisht të mëtejshëm, duke filluar që nga ish deputeti, ish ministri Samir Tahiri dhe deri tek ish ministra tashmë të cilët kanë bashkëpunuar apo kryebashkiak të cilët janë aktual apo të gjithë dhe qëllimi dhe parimi thelbësor i Partisë Demokratike sot është dhe kauza e madhe është pastrimi i politikës nga jeni te vetimu, do të diskutojmë vetimu sepse kemi një komision shumë madh. Po. Zoti Beni kemi deklaratë të ambasadës amerikane inkurajon, është augur i mirë për sistemin e drejtësisë, do i ka hapur veshët, duan të marrin vendime të drejta apo çfarë ndodh? Ambasada amerikane si përfaqësuesja direkte e politikës partnerit tonë më të rëndësishëm strategjik dhe politik, sigurisht është edhe një nga investuesit kryesor të një pjesë të mirë të reformave, përfshirë dhe krye reformën që është reforma në drejtësi. Në mënyrë të padiskutuar, ata ndjekin me vëmendje të gjitha zhvillimet politike dhe juridike në Shqipëri dhe herë mbas here kanë shprehur dhe mendimet e tyre. Edhe kjo deklaratë e fundit shkon gjithmonë në linjën që edhe ne si Parti Socialiste kemi përfaqësuar edhe përqafuar, që është Partia Socialiste nuk mbron askënd. Gjithsekush, në rast se ka një problem, përballet me drejtësinë. Edhe rasti i zotit Tahiri është i tillë, ai ka marrë një pajpajsi në lidhje me një çështje që ka qenë në Itali, për atë edhe ka dalë ka dhënë opinionet dhe mendimet e veta, ka akoma një çështje me të hapur me drejtësinë shqiptare, duhet të presim të përfundojë kjo çështje, që të gjithë bashkë përfshirë edhe atë vetë se i lexova dhe deklarimin që ai bëri një reagim pas kësaj, të gjithë presim drejtësinë. Drejtësia është ajo çka mbështesim dhe duam të gjithë. Përse këmbgulni juve tek zoti Vangjë Zhdaku, tek kjo se po ta shikosh që keni një këmbgulje gati stoike, të pandërprerë, në gjeni ditë për ditë nga i deputet i cili këmbgul. Por unë do thoya që nuk është një këmbgulje donkishoteske, është një këmbgulje me baza. Sigurisht kjo këmbgulje bazohet dhe në një dosje, e cila përmban disa përgjime që nuk janë të pa hulumtueshme. Nëse do të hulumtohen ato përgjime, sigurisht që Vangjë Zhdaku është një ndër personazhet i cili nxjerr në pa shumë bashkëpunime të politikës me krimin. Vangjë Zhdaku është kryebashkiaku i Bashkisë Durrësit, një bashki e madhe, me një mandat të gjatë si kryebashkiak dhe normalisht nuk është këmbgulje e jona, po është këmbgulje me baza dhe është këmbgulje, siç e thash më lart, që këmbgulja e jonë është pastrimi i politikës nga krimi, pra nga bashkëpunimi i politikanëve me krimin dhe sigurisht me afera korruptive. Kjo është të pastrosh politikën dhe të ndjehesh secili prej nesh, ashtu sikurse unë zoti Pellumbi, të ndjehet mirë në momentin që merr një vendim, në momentin që votohet dhe në momentin që përfshihet në një proces zgjedhor. Vetëm atëherë mund të konsiderohet që çdo deputet dhe çdo përfaqësues, çdo ligjvënës është përfshirë në një proces zgjedhor të pastër. Nuk është çështja Vangjë Zhdaku. Vangjë Zhdaku është një ndër ata të cilët sot përfaqëson bashkëpunimin e mirëfillt të politikës me krimin. Zoti Arben, edhe pse ka Komisioni i Venecias, përsëri palët nuk janë dakord. Kemi
deklaratat të veçanta në takime të zotit Ulsimania, kemi edhe një mos dakordësi nga ana e opozitës. Çfarë nuk shkon në këtë mes ose cili është mendimi juaj? Atëherë, përpara se të shpreh këtë mendim, do doja të jepja edhe unë një mendim për atë dosjen e famshme edhe për qëndrimin që mban Partia Demokratike në lidhje me zotin Dako. Më vjen, le të themi keq, që në të gjitha rastet flitet me siguri. Flitet sikur të gjithë jemi prokuror, të gjithë jemi gjykatës, të gjithë e kemi lexuar atë dosje, të gjithë e dim çfarë ka brenda ajo dosje. Në fakt, unë mendoj, ndoshta është edhe drejta e Partisë Demokratike të mbajë këtë lloj qëndrimi, sepse Durrësin dhe Shijakun i ka pasur bastione që i fitonte lehtësisht, dhe sigurisht me ardhjen e zotit Dako në krye të drejtimit politik të Partisë Socialiste për atë qark, situata aty ka ndryshuar edhe me të drejtë edhe këta ndofta reagojnë, po unë besoj që reagojnë politikisht. Juridikisht të lëm drejtësinë, pastaj të thotë fjalën e vet, nëse ka apo s'ka ajo dosje gjëra brenda, duhet ta thonë ata që e kanë për detyrë ta thonë. Dhe besoj që në këtë kuadër, siç e nisëm dhe bisedën, Ambasada Amerikane është aty brapa duke dëgjuar, duke vëzhguar, duke parë, në rast se ka diçka që nuk do të shkojë me prokurorinë apo me policinë, jeni të bindur që nuk do ta lënë pa e thënë. Çka mua më pëlqen ky lloj komunikimi, ku secili jep argumentat e tij dhe janë qytetarët ata që vlerësojnë. Megjithatë, në zgjedhjet e 2017-s, Partia Socialiste ishte fituese, pra është ajo e cila unë nuk dua ta përmend, por gjithsesi po e përsëris, po e quaj përsëriti, sepse nuk është pjesë e zhargonit tim. Mori tepsin vet dhe më pas, nga të gjitha sondazhet, ullumtimet që u bën nga ndërkombëtarët, rezultoi që 20% e zgjedhjeve ishin të manipuluara dhe të vjedhura. Dhe ne atë po dëshmojmë. Nëpërmjet dosjes 339, ajo dëshmohet bashkëpunimi i kryebashkiakut me, do t'i quaja banda, me figura të tilla, të cilat me anë të cilave janë favorizuar, kanë favorizuar palët për të blerë zgjedhjet. Dhe kjo ishte më se dukshme. Keni qenë dakord që përsëri me kodin e vjetër të vini zgjedhje, ose po ta shikosh në pamje të parë, ose kështu, duket sikur keni një dakordsi me Partinë Socialiste për mënyrën se si do shkojmë në zgjedhjet e 30 qershorit. Duhet t'i mshoni akoma kësaj teze, apo duhet të toni një plan të ri? Zoti Malo, shiko, kodi zgjedhor ka patur, çdo 2 vite ka patur ndërhyrje, ka patur ndryshime dhe nuk qëndron problemet e kodit zgjedhor. I gjithë problemet nuk ka asnjë lloj marrëveshje, nuk ka asnjë lloj bashkëpunimi, nuk ka asnjë lloj, si thua, komunikimi për një gjë të tillë. E vetmja gjë e cila Partia Demokratike e ka kaos sot është vetëm pastrimi i politikës nga krimi. Nuk ka zgjedhje pa ndodhur kjo. Nuk ndodh, nuk ka kod zgjedhor, nuk ka diskutim për asgjë tjetër pa ndodhur kjo që përmenda më parë. Zoti Arben. Shiko, unë besoj që kalimi në pozicione radikale, kur nuk pranon të diskutosh, kur ikën nga institucionet, kur çdo gjë e shikon zi, më duket një kal beteje jo i suksesshëm. Sigurisht Shqipëria nuk është fushë me lule, zgjedhjet në Shqipëri nuk janë më të mira të mundshme, nuk është se kanë pasur relativisht probleme vetëm këto të 2017-s, të gjitha zgjedhjet në Shqipëri kanë pasur problematikat e tyre. Neve jemi akoma një vend në konsolidimin e demokracisë dhe për rrjedhoj do të vazhdojmë ndofta të kemi dhe ato problematikat tona. Por një gjë është e rëndësishme. Në rast se faktorët politik, forcat politike, sidomos 2 forcat tona politike, që janë dhe 2 forcat kryesore, dëshirojnë të bëjnë zgjedhje sa më të mira të mundshme, unë besoj që ja arrin. Dhe qëllimi i fillimit të bisedimeve për të bërë një kod të ri zgjedhor ishte pikërisht ky. Ne kemi pasur pothuajse në të gjitha zgjedhjet kemi pasur rekomandimet OSBE-ut, që deri diku janë marrë parasysh, deri diku ndoshta dhe nuk janë marrë parasysh. Dhe ndërtimi apo ngritja një komisioni bipartizan për të implementuar një reformë të re në drejtësi kishte për qëllim edhe këtë gjë. Pra, okej, mund të themi çfarë të duam, por në fund fare është ligji ai që na detyron të veprojmë dhe si do të veprojmë. Ne kemi bërë një draft, ndofta pak të njanshëm sepse Partia Demokratike është larguar nga pjesëmarrja në mënyrë të hapur në këtë komision, edhe pse në ndjenin time kemi akoma një kanal komunikimi që ndofta mund të rivendosim në afate këtë proces, por duhet kemi parasysh që zgjedhjet janë caktuar në 30 qershor dhe
6 muaj përpara zgjedhjeve nuk mund të bëhen dot ndryshime. Pra në rast se duam të bëjmë diçka deri në fund të dhjetorit mund të bëjmë diçka. Ne kemi bërë një tryezë me një pjesë të partive, jo vetëm aleate tona, po dhe të opozitës. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk kanë marrë pjesë në këtë gjë. Ne kemi paraqitur një draft tonin, unë një pjesë të tij e kam këtu, të detajuar, ku pasqyrohen zbatimet të rekomandimeve të OSBE-it, të OSBE dhe ODIR-it të zgjedhjeve të përgjithshme dhe vendore. Unë mund t'ja ulej një kopje të këtij relacioni. Ky është relacioni që ne kemi paraqitur në atë tryezë, ku hidhen të gjitha pikat dhe ndryshimet që ne propozojmë, një pjesë të cilave besoj në një kohë më të përparshme janë rakorduar edhe me Partinë Demokratike. Argumenti juaj. Shiko, është sigurisht ka ajo që Zoti Pellumbi përmendi është ne vërtet nuk jemi në parlament, vërtet kemi zgjedhur një lloj marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin dhe me komisionet parlamentare, por të gjitha këto të cilat janë diskutuar, ekziston një mundësi komunikimi mes dy komisioneve përkatëse, komisionit ligjeve, por megjithatë unë do të thoja diçka tjetër. Nuk është kjo. Neve zakonisht jemi mësuar të na e thonë nuk mund ta shikojmë vetëm zi. Dhe unë për nga profesioni nuk i këshilloj personat, i kam këshilluar personat që mos ta shikojnë situatën zi. Por si mund të mos ta shikosh situatën zi, zoti Malo, kur jemi përballë miratimit të një buxheti të vitit 2019. Po ta hapim buxhetin, po unë më mirë ndal te kjo pikë, po. Te kjo pikë atëherë. Po, te kodi zgjedhor. Ju keni dhënë edhe doni të vini dhe nuk vini. Jo. Taulan Balla del thotë që ata nuk vinë, thotë unë e kam gati. Zoti Pellumbi më jep një draft. Zoti Pellumbi, Zoti Balla e kanë gati, por nuk mund të miratohet, është një miratim i njëanshëm, për shkak se ne nuk kemi qenë prezent. Dhe përsëri them që është i njëanshëm dhe miratimi dhe marrja e vendimit dhe gjithçka tjetër. Por do të thoja këtë, nuk mundemi ne të pranojmë një kod zgjedhor, të pranojmë ndryshimin e kodit zgjedhor, të pranojmë bisedime të tilla nga momenti që nuk pranohet që përfshirja e personazheve dhe blerja e votës ka qenë ekzistente 2 vite më parë. Deri në këtë moment dhe ne jemi këmbgulës për këtë pikë dhe nuk mund t'i anashkalojmë, nuk mund t'i devijojmë një situatë të tillë për shumë arsye të tjera. Unë e kuptoj, ne jemi një shtet i cili ka ligje të mira, por implementimi i tyre është shumë i vështirë, ashtu sikur se ndodh dhe me zgjedhjet. Ndaj dhe unë jam dakord me këtë që ne duhet sigurisht jemi një vend në cilin të dyja palët duhet marrin pjesë në zgjedhje, nëse zgjedhjet janë të lira, nëse zgjedhjet janë të pastra, po kur zgjedhjet nuk janë të lira dhe të pastra, kur ka blerje votash, kur ka manipulim votash, kur ka ngjarje që të cilat ne kemi denoncuar dita ditës, të përfshihemi në zgjedhje është të dënosh qytetarët, jo vetëm partinë politike. Kjo taktik ku nxjerr juve që rezistoni dhe masandaj shkoni në zgjedhje. Ndërsa këta janë 4 hapa para. Se këta ka filluar fushat elektorale. Zoti Malo, po pse pyet kjo taktik ku ju nxjerr? Pse nuk pyet Partinë Socialiste? Kjo taktik ku ju nxjerr? Të cilët premtojnë zgjedhje të lira dhe të pastra dhe nuk e mbajnë vendimin. Ja, te kemi deputetin. Dëgjoj zonjën Pampuri dhe më duket sikur dëgjoj ne në vitin 2011 dhe 2012 që bënim po të njëjtën retorikë. Por ndryshimi i madh me atë kohë është që neve atëherë nuk na ulte kush në tavolin të na dëgjonte. Neve sot flasim, ulemi dhe bisedojmë. Jemi të hapur për të pranuar të gjitha opsionet që sjellin në përmirësimin e procesit. Në fund fare, demokracia, dhe duhet të mësojmë të gjithë me të, ka nevojë për të dyja palët dhe ka nevojë që institucionet e saj të funksionojnë në mënyrë normale. Nuk jemi më në vite kur edhe mund të na faleshin disa lajthitje, le të themi, politike. Jemi në mas 30, gati 30 vjetësh demokraci, duhet të pranojmë që të funksionojnë gjëra si duhet. Demokracia funksionon me institucione, çdo gjë jashtë institucioneve. Bëni Partia Demokratike dhe ne kështu do ta bëjmë. Kjo është mënyra e komunikuarit kur je në pushtet, sepse mënyra e komunikuarit kur je në pushtet. Arrogant do jetë. Arrogant nuk është vetëm me opozitën, arrogant është së pari me qytetarët. Nuk kanë të drejtë qytetarët të pranojnë arrogancën e pushtetarëve. Jo, duhet të kuptojmë një gjë. Më falni, duhet të kuptojmë një gjë. Majorancat nuk mund të jenë arrogante sepse e kanë pushtetin. Në përgjithësi arrogant fillon bëhet minoranca për t'u imponuar. Pa s'ka pushtet minoranca. Po do të imponohet pikërisht pse s'ka pushtetin. Do të imponohet, të mbri një gjë, të mbri një strategji të veten apo një qëllim të veten duke imponuar. Dhe në fakt ky nuk është funksionimi i demokracisë. Ka në dritë të diellit një ulje tavolinë midis PD-s dhe PS-s për kodin zgjedhor.
Jo, deri tani ne jeni të vendosur që të shkojmë. Jo, deri tani ne jemi të vendosur që të shkojmë kauzës tonë deri në fund. Juve jeni të hapur. Ne jemi të gatshëm me materialin që nesër mund të ulemi të diskutojmë dhe të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme me një kod zgjedhor sa më të mirë të mundshëm, duke përfshirë brenda të gjitha rekomandimet e OSBE-it. Po më duhet ta theksoj dhe kemi shkruar dhe në draft që nuk mund të realizohen zgjedhje sipas standardeve ndërkombëtare në rast se mungon vullneti politik i palëve. Përse, kush nga juve partitë e mëdha nuk ishte interesuar që të ketë zgjedhje votim elektronik dhe numërim elektronik? Unë besoj që nuk është ky problemi. Neve e kemi provuar në dyja palët. Sepse jeni të akuzuar nga të gjitha partitë e vogla që juve nuk e bëni kastilje partitë e vogla mund të akuzojnë nga mëngjesi deri në darkë, por partitë e vogla nuk organizojnë procese zgjedhore dhe nuk e kanë përgjegjësinë për të organizimin e proceseve zgjedhore. Partia Demokratike ka organizuar disa procese të tilla, ne kemi organizuar disa procese të tilla, i dim shumë mirë vështirësitë që lindin. Në drejtimin e Partisë Demokratike është bërë një tentativë për të bërë një proces, janë bërë edhe testime eksperimentale dhe nuk ka rezultuar i suksesshëm. Pasi ne e dimë në çfarë faze e kemi vendin tonë. Në këtë bashkëbisedim që neve kemi nisur, të paktën ne si Partisë Socialiste kemi pranuar që të bëhet një test, ndoshta për Tiranën, ku edhe mundësitë që njerëzit të kuptojnë se si duhet votuar dhe të gabojnë sa më pak janë çik më të mëdha. Në rast se ky test për Tiranën na funksionon, pastaj ne kemi kohë për ta bërë, për ta shtrirë në zgjedhjet e tjera dhe në rang vendi. Pra Partia Socialiste është e hapur për të gjitha opsionet që mendojmë që mund të jenë në diskutim me Partinë Demokratike për të vajtur në një draft sa më konsensual. Kodi zgjedhor nuk ndryshohet nga një palë, kodi zgjedhor i do të dyja palët. Që pa diskutuar që pa konsensus nuk e bëjmë dot. Zoti sot edhe pse hiqet sigurisht e Partisë Demokratike, sa të dyja partitë janë dakord dhe kanë filluar fushatën me kodin e vjetër. Si ta përkthejmë? Jo, absolutisht. Shiko, nisët në fillim zoti Malo që të dyja partitë kanë filluar fushatën. Në qoftë se quhet fushatë nuk mund të flas, nuk e di për Partinë Socialiste, flas për zyrtarisht fushatë. Jo, që lideri i një partie apo deputetët e një partie të shkojnë dhe të takojnë qytetarët, kjo nuk ka lidhje me fushatën, sepse është detyrim i çdo lideri dhe detyrim kryesisht i deputetëve të takohen me qytetarët, sepse në fund fare janë zgjedhur prej tyre dhe për ta. Dhe takimi me ta është mos e normal. Pastaj Partia Demokratike ka nisur një proces zgjedhor të brendshëm, i cili është drejt përfundimit dhe kjo sigurisht e bën më të formsuar dhe më të fort për të hyrë në zgjedhje. Por ne e përsërisim, do ta përsëris nga fillimi deri në fund. Nuk do ketë zgjedhje. Ky kod zgjedhor thash është ndryshuar, ka patur ndryshime, ka patur amendamente. I qëndroni tezës që ju nuk shkoni në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Me Edi Ramën kryeministër dhe pa pastrimin e politikës nga krimi. Dhe kjo është që do të shkojmë deri në fund. Kjo është një tezë, është teza jona, së cilës do të shkojmë deri në fund. Kemi 6 vite që vetëm denoncojmë. Pas çdo denoncimi ka një kundër argument. Dhe ai kundër argument ka rënë poshtë për një kohë fare të shkurtër, sepse janë vërtetuar të gjitha faktet të cilat ne kemi nxjerrë pa. Më ngatmojnë shumë njerëz, po, përgjigju kësaj që se më ngatmojnë për një pyetje për juve. Se e dëgjoj këtë argumentim, ka disa kohë që artikulohet, po ky argumentim është për të bërë presion që të shkojmë prapë deri në fund të kësaj dhe të mund të përfitojmë sa më shumë që të mundemi në tavolinë dhe jo në një fushatë mirëfillt elektorale. Tash na kujtohet viti 2017, na kujtohet çadra, na kujtohen muajt e tërë në çadër që s'do hym. Arritëm bëm një marrëveshje në 17 maj, morën 6 ministri, morën zëvendës kryeministrin, morën Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, morën Oshen, morën të gjitha ndërmarrjet e mëdha ku mendoheshe që më thet tash dhe bëm një proces zgjedhor që për hir të vërtetës ishte nga proceset më të qeta zgjedhore që të paktën unë kam jetuar në këtë vend, dhe sigurisht dolën ato rezultate. Tashti, rezultati që doli si punë, si rezultati një organizimi të mirë. Prandaj edhe unë mendoj që organizimi i partisë, fryma me të cilën ti i nxjerr strukturat e tua në këtë proces para përgatitor, niveli që do të arrish ta kthesh partinë tënde në një lëvizje në fushatën e zgjedhjeve që 20% e votave është e blerë. Po ajo ishte të hedhësh poshtë ndërkombëtarët, ajo ishte përfundimi i ndërkombëtarëve. Megjithatë, unë nuk ka gjë më të shëmtuar sepse sa mbas një vit e gjysmë, domethënë ju si parti në pushtet, përdorni argumentin e marrëveshjes së 17 majit.
gjëja më e shëmtuar, të cilën e përdorin, unë nuk e di, është dhe një mekanizëm mbrojtës, dhe unë këtë, do të thënë në profilin tim, në profesionin tim e quaj si mekanizëm mbrojtës. Ajo marrëveshje e 17 majit ishte një marrëveshje e nxitur nga ndërkombëtarët për të përfshirë në zgjedhje, me kushtin bazë që zgjedhjet të ishin të pastra. Nuk ishin. Kaq aty nisi, aty u mbyll. Nuk ka marrëveshje 17 majit. Sot më ka deklaruar kryetari i Partisë së Drejtave të Njeriut që edhe ndërkombëtarët më thanë të hajde rrëmbej një copë, disa deputet, se në çdo vi Partia Demokratike. U detyruan ndërkombëtarët, u detyroi Ilir Meta se do vinë të merrte pjesë në Luanit, apo çfarë u detyroi që u futët, sepse ju çka kosta paguani? Po. Të flasëm diçka. Më vjen keq që kur na intereson ndërkombëtarët i dëgjojmë, kur s'na intereson ndërkombëtarët na këshillojnë gabim, kur na duhet ai 20% që na pëlqejnë. Tashti, të gjithë liderët politik në Shqipëri besoj që kanë arritur pjekurinë politike që t'i marrin vendimet vetë. Të kuptojnë se cila është më e mira për partitë e tyre, për elektoratin e tyre, se si duhet vajtur në zgjedhje, se si fitohen zgjedhjet dhe çfarë mbrihet në një proces të caktuar. Nëse pret që një ditë bukur të vinë ndërkombëtarët, të të marrin për dorë dhe të imponojnë se çfarë zgjidhje duhet bësh, nëse është kjo strategjia dhe për këtë fushat, sinjalin besoj që edhe në 30 qershor do të kemi po të njëjtin rezultat. Ndërkombëtarët sinjalin madhor dhe të parë dhanë, dhe ai ishte mos hapja e negociatave. Mos hapja e negociatave ishte një ndër sinjalet i cili tregoi që Shqipëria nuk plotson standardet për hapjen e negociatave. Dhe kjo fal kujt? Fal politikave që ndërtuat ju në 6 vite. Dhe kjo ishte sinjali më i fortë. Ne nuk kemi nevojë më të themi të bindim, ndërkombëtarët janë të bindur. Nga momenti që nuk pranuan hapjen e negociatave për Shqipërinë, këtu u vulos dhe u firmos gjithçka që ata janë më se të bindur që Shqipëria nuk ka arritur standardet e duhura. Në 6 vite nuk arritët dot të hapnit, të mundësonit hapjen e negociatave. Ndërkohë, në qeverisjen e Partisë Demokratike u ndërmorën 2 hapa të mëdhenj, përfshirja e Shqipërisë në NATO dhe heqja e vizave, liberalizimi i vizave. Apo jo, ishin 2 nisma të jashtëzakonshme. Dhe ndërkohë në 6 vite nuk arritët dot të hapnit, të mundësonit hapjen e negociatave për vendin. Kjo pse? Falë përfshirjes politikës me bashkëpunimit politikës me krimin dhe mjedis drogës. Droga dhe hashashi janë nga veriu në jug. Duhet ta pranojmë, zoti Pellumbi. Duhet ta pranojmë dhe nga statistikat. Edhe aty ti hapi argumentin e tij, jo ta pranoj. Duhet, shiko, në të mirë të qytetarëve duhet ta pranojmë. pranojmë. Dëshiron edhe këtë temë mund ta debatojmë. Unë besoj që sigurisht Shqipëria ka bërë hapa përpara. Nuk bëj pjesë ke një listët që mohoj meritat e gjithse kujt në procesin e zhvillimit të Shqipërisë dhe të integrimit të saj. Asnjëherë suksesi nuk është i njëanshëm dhe nuk e bën kur vetëm njëra palë, por sigurisht njëra palë është në drejtim dhe është liderja e disa proceseve. Duhet kuptojmë që sa më shumë ne integrohemi, aq më të vështira bëhen gjërat dhe aq më i rrept bëhet provimi. Pra nuk mundemi dot të krahasojmë heqjen e vizave 4-5 vjet përpara me procesin hapjes e negociatave që është tash në vitin 2017 dhe 2018. Shqipërisë nuk është se ju mohua hapja e negociatave, ju e dini shumë mirë, Shqipëria nuk ishte e vetme, Shqipëria ishte në një paketë dhe duhet plotësohej një sër kushtesh për të ecur. Askush nuk tha që Shqipëria nuk i ka bërë detyrat e shtëpisë, Shqipëria i kishte bërë shumë mirë detyrat e shtëpisë dhe ka bërë një nga detyrat më të rëndësishme, edhe reformën administrative duke e bërë. Edhe reformën administrative, jo, absolutisht, reformën e drejtësisë jemi duke e përmbyllur, sikur ju na kishit dhënë një dorë me ligjet e famshme me reformën e drejtësisë, sot do kishim përmbyllur një pjesë të mirë të saj. Po tjetë se ju do kishit qenë në detyrën tuaj kushtetuese, nuk do kishim zgjedhur një kryeprokurore, jo zëvendësuese, do kishim zgjedhur një kryeprokurore. Po ju ndërpres, por me kryeprokurore Arta Markun dhe me mënyrën se si u zgjodh Arta Marku kryeprokurore e përgjithshme, përkohshme, nuk mundet të pretendojmë për një reformë të dyanshme ose reformë. Arsyeja që i keni thënë që nëse Partia Socialiste pranon vetingun politik, ju do të futeni në parlament. Vetingun politik, thash, është pastrimi i politikës nga krimi. Sigurisht, në momentin që do të pranohet vetingun politik, një pjesë e mirë e politikanëve të majorancës nuk do të jenë në atë parlament.
Një ka që e bindur ju për këtë gjë. Po një pjesë, sepse kishin dy ish ministra... Edhe që nuk do kini dhe ju tuajet që mund të... Shiko, jam e hapur, kishin dy ish ministra të brendshëm. majorancën. Mirë pra mirë. Lejnë një kuadri që ndofta disa politikanë Zoti Pellumbi jam deputet e re dhe në këtë legjislaturë asistova në heqjen ose në largimin e dy ish ministrave tuaj të brendshëm, të cilët ishin të përfshirë në afera në bashkëpunim me bandat dhe krimin dhe me drogën. Nuk e dini këtë gjë, e thatë njerë për para dhe ju nuk e dini këtë gjë, drejtësia nuk është shprehur për këtë gjë akoma. Të dy u larguan, nëse njëri ishte i suksesshëm, atëherë s'kishte arsye pse të largohej. Të thoni është i përfshirë me bandat dhe me këtë, do të thotë që të kini... Zoti Pellumbi. Jo, për njerë kemi gjyqe penale, për sa ta i... Po, kemi gjyqe penale, po s'kemi një të dënuar. Atëherë, kjo është arsye. S'kemi një të dënuar. Kishit kryebashkia... Kemi një konsistencë të ambasadës amerikane. Dhe ta bëjnë tjetërin fajtor, kur të jetë fajtor nëse do të jetë. E opozitës për dekriminalizimin nxori në pa 350 përfshirë këtu deputet, ish kryebashkiak, ish zyrtar të shtetit, pra të gjithë këta i preku kjo reform. Tani, të gjithë këta ishin tuajt. Dhe unë po ta them prap, jam deputete e re në parlament dhe në këtë legjislaturë asistova në heqjen e dy ish ministrave. Dhe kjo nuk është pak. Dy ish ministra të brendshëm të implikuar në afera, kjo është e paprecedentë. Atëherë. Argumenti i zotit. Në qoftë se ju kujtohet, ligji i dekriminalizimit i propozuar nga ju, nuk ja mohon kush këtë gjë, e rriti gamën e kontrollit të vet fal iniciativës dhe propozimit ton që futën brenda dhe pushtetin lokal, futën brenda dhe administratën e lartë. Patjetër. Në qoftë se neve kishim frikë që shiko se do na dalin njerëzit tan, ne nuk e bënim këtë lloj propozimi. Sepse ne nuk e kemi me gjoja. Ne e kemi me sinqeritet pastrimin e politikës dhe ne besoj. E quani objektiv të arritur objektiv e PD-s për dekriminalizimin. Shiko, Otimali, duhet kuptoj një gjë. Ligji i dekriminalizimit është antikushtetues. I qëndroni kësaj teze. Është, nuk është se i qëndrojmë, është. Ne kemi rënë dakord të dyja palët që nuk do ta çojmë gjykatë kushtetuese, se po ta çojmë ai diq bie. Pra ne kemi rënë dakord që si rezultati i propozimit tyre dhe i plotësimit që neve i bëm atij ligji, ta kalojmë këtë fazë tranzitore ku për hir të faktit që në Shqipëri deri në një moment caktuar kërkoheshe vetëm një dëshmi penaliteti, dhe atë dëshmi penaliteti të gjithë këto subjekte për të cilat më vonë u bën ndoshta dhe subjektet e ligjit të dekriminalizimit e kishin të pastër. Atëherë, neve na filloi të kemi një problem dhe të kemi një diskurs dhe një debat me njëri tjetrin, po hajde ta bëjmë këtë ligj dhe të marrim masat që njerëz të caktuar të mos na futen më as në politikën e lartë dhe as në administratë. Ky është vullnet i mirë, besoj, nuk është një vullnet për treguar apo për të kaluar radhën. Ky është një vullnet i mirë që ne e patëm në mbështetje të këtij ligji. Nëse ne donim ta bllokonim atë, se bëni fare është ligj antikushtetues. Oriola, e arrit objektivin me linjën e dekriminalizimit? Patjetër është një ndër. Jo, është në proces. Sigurisht është në proces dhe ajo që zoti Pellumbi e tha që është antikushtetues, por vërtet është antikushtetues, sepse normalisht në një vend i cili është demokratik nuk mundet të jetë nuk mundet të ketë një ligj për dekriminalizimin, por ky doli në pa ose i lindi si nevojë për shkak të përfshirjes së personave të tillë në politik. Kishim deputet me precedent penal, zoti Malo, dhe nuk ishte çfarë do të korrigjojnë kryetarët e partive në lidhje me këtë, sepse neve si gazetar, si elektorat, 50% bëjmë fajtor kryetarët e partive, që bën listat. Unë besoj që kjo është një, le të themi, një gjë që ka lindur më shumë nga njerëzit, nga elektorati, sesa nga realiteti. Është e vërtet që ndofta të dorën finale listës ja jep kryetari i partisë, sepse në bazë të edhe të statutit partisë, po edhe të kodit zgjedhor, edhe të formë, edhe të mënyrës se si shkojnë zgjedhje, sigurisht është e drejta e tij ta bëjë këtë gjë, por unë po ju them që ne kemi filluar një proces, me që më thatë pak më përpara, a e keni filluar fushatën elektorale, ne kemi filluar një proces të përzgjedhjes kandidatëve për këshilltarët bashkiak. Një proces i cili do të dali nga gjitha strukturat tona në bazë, duke pasur parasysh që të zgjedhin njerëz sa më përfaqësues, njerëz me integritet sa më të lartë, dhe t'ia propozojnë partisë. Sigurisht, nga këto propozime, pastaj në fund fare janë strukturat e larta të partisë që do të vendosin, po t'jeni të bindur që paktën në dijenin time nuk ka përcjellje një veto e kryetarit bëjmë partisë. Bëjmë një shkputje vogël publicitare për të rikthyer. Publicitet. Një argument të ri. Nuk dua t'i lë këto argumentat e dekriminalizimit,
Për arsye sepse kemi vetimun para, kemi një përgjigje të Venecias në dhjetor dhe them se do ndryshojnë gjërat. Unë duhet futem te buxheti. Sot për herë të parë në mënyrë të njëjtshme, Partia Socialiste pa parlamentin ka bërë një djesë publike në Teatrin Turbina për buxhetin e Ministrisë së Lehtësisë. Unë dua një koment nga ju, zoti Arben, pastaj do të jap zotit. Buxhetet janë gjithmonë të njëanshme dhe janë ekskluzive forcës që është në pushtet. Në mënyrë krejtësisht të natyrshme dhe demokratike, opozita nuk ka pse të jetë dakord me buxhetin e majorancës dhe kjo është ajo që funksionon normalisht. Por të mungosh kur është rasti më i mirë për të debatuar për një nga ligjet më të rëndësishme të shtetit, siç është buxheti i shtetit, nuk më duket një politike zgjuar dhe e mençur. Gjithsesi, nëse dëshironi ne mund të hyjmë në detaje të buxhetit. Jo, unë dua një herë këtë në bindjen të brendshme. I një shkaktarët që Partia Demokratike nuk vjen në parlament, sepse ata gjithmonë insistojnë që Rama, mënyra se si ai sillet në parlament, se si sillet me ligjet e shtetit, se sillet me gjërat e tjera, e ka detyruar opozitën ta praktizojë. Unë do doja të dëgjoja ndoshta të artikuluar sakt në një nga arsyet që ne pas kemi bërë që opozita të lërë parlamentin, apo sjelljet tona në parlament, apo qofte edhe të kryeministrit e Tiranës. Monolog në vetë pa. Por mua më kujtohet dhe jo pak herë, unë personalisht jam ndjer keq, ndoshta edhe për pozicionin në cilën ndodhem, qoftë zoti Basha, qoftë të tjerë drejtojnë syt nga unë, dhe të më thonë banda kriminale, ju kriminelët, ju këta, ju ata, është pak e rënde. Nuk mundet dot një grup parlamentar si grupi Partisë Socialiste dhe një forcë politike si forca jonë politike, ta etiketosh band, ta etiketosh kriminel, ta etiketosh. Unë nuk e di kush nga ne e ka përdorur në njerë të fjallor në kur vënd, do doja të dija, ndërkohë që zoti Basha ka përdorur më shumë se sa një herë, duke më bërë mua personalisht të ndihem keq edhe të ndihem në pozicion pak të vështirë. Sigurisht, reagimet në parlament nuk mund të jenë si këtu në studio, por duhet kemi shumë kujdes kur etiketojmë një forcë të madhe, ndoshta forcën më të madhe politike në këtë vend si bandë kriminale. Është krejtësisht e papranueshme. Do doja të dija një shkak që ne kemi dhënë kaq të fortë sa për të braktisur institucionet e demokracisë. Ju e njësoni shumë Edi Ramën me krimin. Dhe quani arsye kryesore pse nuk vini në parlament. Unë jam dakord me zotin Pellumbi, në fakt zoti Basha me shumë qytetari dhe me shumë kulturë madje. Ka quajtur bandë kriminale. Jo, po nuk të ka quajtur ty zoti Pellumbi, ti je i sigurt, ti je mirë. Ne jemi aty, kush nuk ka tjerë. Po edhe ne jemi ndjer të ofenduar. Një pjesë e mirë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë profesor në fakultet. Unë jam profesoresh me 10 vite eksperiencë, po ka të tjerë që kanë 20-30 vite eksperiencë. Janë mjek, janë profesor, doktor, dhe me thënë të drejtën nuk ndjehemi mirë nga një kryeministër Karagjos që del në foltorën e parlamentit. Ndjes që tani. Jo, po ta them sinqerisht, unë nuk ndjem mënyra dhe zhargoni. Jo, e ke shumë të drejtë, sepse edhe unë nuk i pres nga vetja shpesh shumë gjëra të cilat i them, por jam e detyruar t'i them për shkak të ambientit të cilin e ka stisur një frymë e tillë që ka sjell ky kryeministër. Shpesh herë është shprehur në mënyrë vulgare me zonjat, me zotrinjt e atij grupi parlamentar. Tani ne po bëjmë një debat shumë civil dhe më duket një debat stil amerikan, domethënë ku secili jep argumentat dhe kundërargumentat e tij, megjithatë unë të jesh i zoti Pellumbi që zoti Basha se ka patur as për ty dhe as për shumë kolegë tuajt aty, sepse unë jam e bindur që aty ka kolegë shumë, ka profesionistë mirë, ka të fushave të ndryshme dhe shumë të pastër madje, por e ka patur me të gjithë ata të cilët janë larguar për shkak të dekriminalizimit dhe ata të cilët i qëndrojnë ende dhe kanë po këto lidhje. Dhe për këtë ti je i sigurt. Tani për sa i përket Më falë, me që jemi këtu, dhe ju duket normale përdorimi këtij fjalori në aulën më të lartë të kuvendit të shqiptarëve? Që thua është bandë kriminale, të përdorë është të lloj fjalori? Ju mund të jeni të ndjerë të fyr nga artikulimet e zotit Rama, po zoti Rama nuk fyen askënd. Ka fyr. Ndoshta është nga njerëzit që artikulon më bukur nga të gjithë me të tjerë. Nuk dua të flas fare për zotin Rama sepse pastaj sarkazmi është gjë tjetër, po sarkazmi është niveli i lartë i fyerjet i shprehjes së mendimit. Kanë qenë jo vetëm për grupin parlamentar, kanë qenë për qytetarët, para 3-4 ditësh qytetarët u quajtën shpellar, sharlatan, gazetar
Edhe jo politizua se nuk ishte. Gazetarët kazan, do të thënë janë quajtur, ka patur mënyra nga më të ndryshme në të cilat janë etiketuar personazhe të ndryshëm. Megjithatë mos qëndrojmë këtu. Që në ca vende zihen ca lajme, i thot dikush bëhet lajme dalin nëpër studio, kjo nuk është një gjë që nuk e di, ne dim që sot mediat nuk kanë interesa edhe kundrejt politikës dhe e përdorin studion e tyre për të shantazhuar politikën dhe këtë neve e edhe unë nuk jam dakord, por kur i dëgjoj që edhe lajmi e tha dikush në një tavolinë dhe e morëm e ne dhe pastaj pyetet zoti Rama për një lajm që ka dalë në një kafe. Tani kemi qenë bashkë aty, kemi ndetë të gjithë bashkë në parlament kur kemi miratuar buxhetin dhe çfarë s'është dëgjuar, kemi ndetë deri në 3 mëngjesit të gjithë bashkë dhe çfarë s'ka dalë nga ai parlament. Domethënë zoti Basha vetëm për këtë mos e akuzoni se nuk ka tagrin dhe nuk di të akuzoj, nuk di të ofendoj njëri. Por post faktit kur të gjitha këto akuza janë të drejta dhe me vend. Dhe ju e dini, janë vërtetuar, të gjitha këto akuza kanë patur argumentimin e duhur dhe kanë patur faktet e duhura. Sa deputet janë larguar sot nga parlamenti për shkak të dekriminalizimit? Cilët deputet ju keni asnjë? Mund të rreshtojmë sot? Po, asnjë s'është larguar. Asnjë s'është larguar. Jo, kjo s'është as pak e vërtet. E para njerë ke... Për hir të dekriminalizimit, asnjë nuk është larguar. Ke ish kryebashkiakun e Kavajës. Ka fjalën për Arbenokën, për Arbenokën ka dhënë dorëheqjen përpara se sa të hynte në Arbenokën, Armando Prengën, ish kryetarin e Bashkisë Kavajës. Armando Prenga nuk është larguar nga dekriminalizimi. Ish ministrin e Brendshëm ka dhënë dorëheqjen. Po të gjithë këta. Jo, fakt nga ligji i dekriminalizimit. Ligji i dekriminalizimit nuk ka larguar asnjë deputet të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Tani kjo ishte argumentimi asaj që ju thatë. Nuk ka patur akuzat të pabaza. Shemi Tahiri, Gledi Rovica, Aqif Rakipi, si janë asnjërit Partisë Socialiste. Kanë qenë në fushatën e partisë. Janë në partitë e tyre. Shiko, këta të përdorin në fushatë edhe tani si quajnë të tyre. Shiko, ka qenë në koalicion me Juve. Është gjë tjetër. Dhe të thuash grupi parlamentar i Partisë Socialiste është gjë në koalicion me Juve me këta përfaqësues. Tani mos ishim te buxheti i vitit 2019. Ne mund të jemi në koalicion dhe me ju, edhe kjo nuk do të thotë që ne do t'i bëjmë vendit, nëse do na bëni nuk besoj, jo duhet të dy krah, nuk besoj që është aq mirë. Nëse po doja ndonjëherë do ishte në koalicion Partinë Socialiste, unë jam e re, po do isha kurrë në partitë në një koalicion të tillë, sepse jam bindje shumë djata. Atëherë për sa i përket buxhetit të vitit 2019. Jo, në rrim të shëndetësia. Të shëndetësia, po edhe unë atë dua. Për arsye sepse kam dëgjuar sot një lajm shumë të hidhur. 160 veta kishte të punësuar Spitalit të Pelenës dhe kishte 2 të shtruar në javë. Dhe ajo që është bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë është janë detyruar mjekët të marrin pjesë me detyrim, pata një denoncim, të cilët duhet paraqiteshin sot në tek teatri Turbina për të marrë pjesë për paraqitjen e buxhetit. Tani kemi një buxhet i cili është 2.1% e GDP-s për shëndetësinë, ku vetëm 0.6% është nga kontributa, do të thënë pjesë e kontributave. Dhe e përkthyer në shifra është 130 euro në vit për pacient, ndërkohë që në vendet europiane minimumi është 2.000 euro në vit. Imagjinoni se cili është buxheti sot i shëndetësisë. Ndërmerret një buxhet i cili sigurisht brenda këtij buxheti trumbetohet me forcë që do rehabilitohen, do rikonstruktohen qendrat shëndetësore, në të cilat 1/4 e këtij buxheti është nga donatorët dhe nuk ka pse trumbetohet kaq shumë. Dhe tjetra, për post rikonstruksionit qendrave shëndetësore, duhet një buxhet, duhet ishte specifikuar dhe një buxhet i veçantë për mjetet dhe e nevojshme për cilat këto qendra shëndetësore kanë nevojë. Për post kësaj, duhet ishte trumbetuar fakti për një rritje si thua, rritje të mirë, do gjeta një fjalë, rritje të mirë të rrogave të mjekëve, me të cilat të motivoheshin mjekët. Sa mjek ke sot që largohen? Pse largohen? Për shkak të këtij buxheti, i cili përsëri u miratua ose është bërë gati për të miratuar. Është përgatitur për të miratuar. Ta bëjmë si debat amerikan, të lëmë dhe Beni të thojë. Unë thash. Jo, qartë. Shiko. Të thuash për një buxhet i cili sjell rritje ekonomike 4.3%, konsolidon financat publike dhe stabilitetin makroekonomik të vendit, ul në nivelin historik në 1.9% deficitin buxhetor. Sa që na keni bërë ju me këto mënyrë të thëni, kaq brillante. E di se do t'ju vinte më mirë ai 0.9% që kishte Partia Demokratike si rritje. Sigurisht, ju vjen pak kështu, por në fund fare, këto rritje nuk janë vetëm për ne, janë për të gjithë, janë edhe për juve. Ndikojnë në ekonominë e të gjithëve.
nuk ndikojnë vetëm në tonë. Sa përqind rritën pagat e mjekëve me këtë buxhet? 7%. 7%? Mund ta përkthenin shifra sa i bëhet paga një mjeku? Sepse 7%, kur themi 7% rritën pagat e mjekëve, 10% pensionistëve, ka strukture, duket sikur në shëndetësi përfitojnë 4.650 mjekë, 13.765 infermierë, në total 18.415 punonjës me një fond vjetor për 1 miliard lekë. Shumë bukur. Sa do t'jetë rritja e pagës praktikisht dhe sa ka qenë rritja e pagës? 7%. 10 milion dolar nga buxheti i shtetit shkojnë për Zoti Pellumbi, një mjek sot e ka pagën 50.000 lekë, mesatarisht 50.000 lekë të reja. Kur keni dhënë 1 miliard, përse 300 mjek ka nikur? Se Zoti Gjata thot që 300 mjek ka nikur vetëm të vinë në Shqipëri. Por nëse ju mendoni që ne jemi bërë si Gjermania, e keni gabim. Tash vendi është i hapur, tregu është i hapur. Në qoftë se dhe juve do t'ju ofroheshe një vend gazetari në një studio të nderuar, ku e diu në një nga televizionet e ZDF-s, sigurisht do ikrit me vrap e do ta lini, do ta tradhtonit më një herë këtë studio. Se tradhton kurrë ndroqin edhe mos ma thotë. Shiko, është argument shumë i bukur. Ne nuk jemi si Gjermania, po edhe që të largohen ose të shprehin dëshirën për t'u larguar 79% e mjekëve, nuk është pak. Unë jam dakord që mund të largohen me shprehin dëshirën 20%. Si shpjegohet që të gjithë edhe Italia edhe Gjermania ashtu vdesin për infermierë shqiptar, vdesin për mjek shqiptar? Çfarë magji kanë këta? Kjo asnjë magji s'kam. E diti sa merr një infermier i cili shkon për të punuar në Gjermani? 1.200 euro në muaj. 1.200 euro në muaj, ky infermier duhet përballojë jetesën. Kjo është e sigurt, pyesni këtë doni. Jo, për këtë jam e sigurt sepse i njoh pagat në cilat po rekrutohen infermierët. 1.200 deri 1.500 euro në muaj. Me këtë pagë ai duhet paguaj qiran e shtëpisë, duhet përballojë jetesën dhe merrni një vend myniu. Mundet të jetojë një individ të bëjë një jetesë normale me 1.500 euro në muaj me standardet që ka myniu? Jo. Sigurisht, është më mirë se këtu, jetojnë më mirë se këtu, sepse këtu një infermier paguhet me një pagë 30.000 lekë të reja. 7% është diku ke, do të them një rritje fare qesharake. Kur të them fare qesharake, një mjek merr 50.000 lekë mesatarisht të reja në muaj dhe llogarisni se sa është 7% që i 50.000 lekë. Do të them, është një mënyrë demotivuese për mjekët për qëndruar këtu. Dhe ky është ky buxhet. Më vjen shumë keq që flisni në këtë gjuhë. Për shëndetësinë jam shumë e ndinjuar sepse jo nuk keni pse të jeni ndinjuar për shëndetësinë, duhet ishit e ndinjuar shumë më përpara se sa të fillonim ne transformimin e madh Cili është transformimi i sistemit shëndetësor? Jo, centralizimi i sistemit shëndetësor. Ju e keni centralizuar, zoti Pellumbi, juve mund të shkoni sot të shikoni, mos pa që kur nevojë, po shkuat në spitalet shqiptare sot, si të shkojnë një pjesë e mirë e njerëzve, të cilët kanë nevojë për sistemin tonë shëndetësor. Absolutisht, por ka ndryshuar si nata me dita. Urgjencat jenë ndjeni? Edhe urgjenca ka ndryshuar si nata me dita. Kjo nuk është e vërteta. Ne nuk pretendojmë që kemi zgjidhur të gjitha problemet në shëndetësi dhe nuk pretendojmë që do t'i zgjidhim edhe në 2-3 vitet që vinë mbrapa. Por që sistemi shëndetësor ka mësuar një transformim të jashtëzakonshëm. E keni centralizuar. Të jeni të bindur, e them unë që e kam provuar, po e thonë edhe shumë të tjerë që e provojnë ditë për ditë në sistemin tonë shëndetësor. E ka dhënë rezultate se po ta shikoni PPP-t më shumë janë në mjekësi. Ka dhënë rezultat? Sepse po ta shikosh janë buxhetuar nga shteti edhe check-upi edhe të tjerat po thuaj se gjithë PPP-t. Do doja t'ju thoja janë 3 ose 4 koncencione të tilla në shëndetësi. Jo aq shumë të mëdha, po të kemi parasysh numrin e koncencioneve që ka sot Shqipëria. Ju kujtoj vetëm që vetëm në sistemin energjetik janë 218 koncencione, nga cilat vetëm 35 kemi dhënë, pjesën tjetër e kanë dhënë. Dhe sot, për shembull, i duhet OSHS të paguaj një faturë për $35 milion çdo vit për të përballuar çmimin e fiksuar të këtyre kontratave që na i kanë lënë peshqesh. Po pse ju se po ju e rregullojnë me që më kuptuar. Çfarë ndodhi me check-upin? Atëherë, filozofia e partison, si parti e majtë që është dhe politikat tona që i drejtojnë shtresës më të varfër të shoqërisë, tentojnë që të bëjnë falas një kontroll i cili është i domosdoshëm për të parandaluar. Pse nxiten punonjësit e administratës me detyrim të kryen check-up? Pse nxiten punonjësit e ç'është kultura me imponim? Kultura nuk imponohet. Ju keni vajtur ta bëni check-upin që e keni falas? Jo, nuk shkoj të bëj check-up. Asu nuk kanë vajtur ta bëj falas. Dhe ky është një gabim që keni bërë, që nuk shkojnë ta bëjnë. Në laboratore të cilat nuk janë të kolauduara, të cilat i kanë marrë persona të cilët nuk kanë pasur kurrë të bëjnë me shëndetësinë. Jo e di shumë mirë.
më vjen nuk kam patur kur lidhje të bëjmë me shëndetësinë. Dhe për hapni këtë lloj. Jo, ne nuk kishim luksin të bënim check-up kur na mungojnë ilaçet, medikamentet bazë për pacientët. Ne nuk kishim luksin. Nuk kanë munguar asnjëherë ilaçet? Ilaçet kanë munguar, zotri, kanë munguar, por nuk është bërë check-up më përpara. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur me ilaçet në Shqipëri. Zotri, ilaçet nuk kanë munguar. Nuk e dim çfarë çmimi të rritur kanë pasur. Mund të kenë munguar. Kush e hoqi të vëshën e ilaçeve? Kush e uli çmimin e ilaçeve gati me 3 herë? Zoti Pellumbi, të bësh koncesion për check-up në këtë gjendje që ishte shëndetësia, është krim që i keni bërë shëndetësinë. Ne shëndetësinë e kemi rritur në të gjitha anët. Absolutisht e keni çuar drejt sistemit. Ne kemi bërë check-up edhe për sterilizimin. Po sterilizimi është prapë. Dhe është një nga arritjet më të mëdha që kemi bërë. Bëni një takim me mjekët edhe do shikoni se duhet bëjmë prapë sot sterilizimi? Sterilizimi ishte një proces që sterilizimi para 5 vjetësh. Është bërë vetëm një qendër pa asnjë lloj pajisje brenda. Sterilizimi është bërë. Dhe sot sterilizimi është me pajisje që përdoren një herë. Ka një numër uljesh drastike të infeksioneve në këtë vend. Ka një ulje drastike. Unë po flas vetëm për buxhetin se janë pjesë e komisionit të ekonomisë. Kush u pyet nga ju, nga specialistët e ekonomisë? Kush u pyet? Cilët ishin ata të cilët ishin ekspert të fushës, të cilëve u mor mendimi nëse duhet bërë ky check-up apo jo. Në të gjitha vendet e Europës perëndimore është pilotuar më parë se të ndërmerrë një hap i rëndësishëm. Anglia e ka marrë me 1001 pikë pyetje hapin e ka ndërmarrë për të bërë check-upin. Ka një zhvillim shumë të lartë. Të rrim te kjo. Zoti Pellumbi, ky buxhet që kemi si vjet. Çfarë ndryshon në shëndetësinë shqiptare? Pastaj Oriola. Ky buxhet që anoncoi sot ministria, që unë kam edhe nga përmendje dhe kam detyrimin ndaj saj. Shiko, unë e kuptoj që juve kapni pjesën ndoshta që është më e ndjeshme në popullsi, që është shëndetësia, është më e ndjeshme. Më e ndjeshme, sepse në 80% të popullsisë shqiptare është larguar mjeku nga njerëzit. Sa do të rrisësh investimet, sa do të përmirësosh spitalet shqiptare, sa do të mos mungojnë ilaçet, sa do të bësh sterilizimet e duhura, sa do të shtysh që të bëhen check-upet për të parandaluar, sa do të ta bësh sa më mirë të mundesh dializën, dhe kemi dëgjuar dhe një shprehje, çlodheni me këta se 100 veta janë, ardhur nga krau përballë. Sikur ata 100 veta nuk janë njerëz, nuk kanë familjar, nuk ju dhimbsen askujt. Pra sa do të gjëra të tilla të bësh, sa do ti ta rregullosh urgjencën, sa do ti të sjellësh makina të reja për shërbimin e urgjencës, prap në sistemin tonë shëndetësor ka vende dhe vrima të cilat duan të mbyllen, ka gjithmonë njerëz të cilët mund të ndjejnë një mungesë apo mund të ndjejnë një pakënaqësi. Prandaj ka një betejë me spitalet private, ka një betejë me spitalet private, që duan me çdo mënyrë ta ashtu. Por ju them me bindje, të paktën jo si profesionistë të fushës, se nuk janë profesionistë. Si ekonomistë thamë. Nuk janë profesionistë të fushës, por ju them me bindje, edhe me atë që kam provuar vetë, po edhe me atë që kam dëgjuar, që spitalet në Shqipëri sot kanë një ndryshim rrënjësor me çfarë ishte shumë vite më përpara. Buxheti nuk i vjen, ky buxhet paktën dhe nga përmbledhja e nevojave të cilat mora nga grupet e interesit, ky buxhet nuk i vjen në ndihmë personave me aftësi të kufizuar. Ky buxhet nuk i vjen në ndihmë bazuar dhe nga detajet që mora nga shoqata të verbërve, nuk i vjen në ndihmë atyre për kemi 70.000 persona të cilat duan një kujdes shëndetësor të veçantë. Nuk i vjen në ndihmë personave të cilët të smurve kronik. Nuk i vjen në ndihmë dhe atë që tha zoti Pellumbi, kontrolli rutin që është check-upi. Mundemi ne jemi të mundur neve që të bëjmë kontrolin rutin dhe të parandalojmë. Ne nuk kemi mundësit, ne nuk kemi instrumentat, ne nuk kemi mundësit që të vijojmë më tej hapat e rëndësishëm. Nëse bëhet check-upi do një infrastruktur. Ne nuk e kemi këtë infrastruktur. Neve na mungojnë medikamentet bazë. Si mundemi ne të marrim hapin të diagnostikojmë dhe më pas të kurojmë? Ne s'kemi medikamentet. Me çfarë do kurojmë? Pra është një falë check-upi, shëndetësia... Çfarë ndryshoni në moment juve që kjo shëndetësi të shërbej njerëzve? Ja po e them, që kjo shëndetësi... Se për hir të vërtetës, ka humbur mjeku, s'ka mjek në Gjirokastër, s'ka mjek në Korçë, s'ka mjek në Librazh. Zoti Malo, unë kur thash që ne nisëm një sistem shumë të rëndësishëm, që është sistemi i decentralizimit dhe autonomia e parsorit, që janë shumë të rëndësishme, dy hallka të rëndësishme. Kush është profesionist i fushës e kupton shumë mirë këtë. Pra, çfarë ndodhi këto 6 vite? Sistemi shëndetësor u centralizua totalisht. Çdo vendim merret nga kupola. Çdo nevojë që ka spitalori dhe parsori merret nga kupola. Çka nuk i lë asnjë hapësirë dhe as pra mjeku që është në spitalor nuk ka mundësinë të shpreh, si thua, nevojën, të shpreh nevojat e spitalit, sepse ato vendime i merr
pra ministri apo administrata. Çfarë ndodh? Ne nuk, në momentin që Partia Demokratike, dhe kemi theksuar gjithnjë, pa shkas kostos, do të zhbëhet koncensioni i check-upit. Është koncensioni më i dështuar që ka ekzistuar ndonjëherë. Jeni kategori. Do më falni, unë duke mos qenë specialist i fushës, dhe sigurisht nuk mund të flas nofta me kaq kompetencë, po kam përpara projekt buxhetin për shëndetësinë dhe për mbrojtjen sociale. Atëherë, çfarë janë prioritetet e projekt buxhetit, sidomos për vitet 2019-2021, po i rendis shkurtimisht. Mbulim universal i popullsisë me shërbim cilësor, diagnostikim dhe parandalimi i smundjeve, si dhe shtimi i gamës së medikamenteve që trajtohen me recetë rimbursimi. Rikonstruksionin e 200 qendrave shëndetësore. Rikonstruksionin e godinës së spitalore me vlerën 2.1 miliard lekë. Këto janë shifra dhe janë godinat aty. Në projekt përfshihet Spitali Lushnja, Spitali Psikiatrik Elbasan, Spitali Vlorë, Berat, Lezhë, Pogradec dhe Maç. OBSH-ja ka dhënë urdhër që të mbyllen spital, si thua ka udhëzuar që të ketë qendra komunitare për mbrojtjen sociale. Mbrojtja sociale janë hequr 30.000 familje nga ndihma zbatimi i ekonomike. skemës së re të vlerësimit dhe programeve të reintegrimit social do të sjellë reduktimin e numrit të familjeve dhe individëve në nevojë që përfitojnë nga skema e ndihmës ekonomike. Janë hequr 30.000 nga 70.000 familje aktualisht në 67.000 familje. 70.000 familje. Numri përfituesve dhe kujdesit të tyre do të rritet nga 160.000 në 167.000 në 2021. Rriten me 80% numri përfituesve të varfër që marrin ndihmë ekonomike nga totali aplikuesve. Rritet me 57% numri personave me aftësi të kufizuar që janë komisionuar përmes sistemit menaxhimit. Këto janë të shkruara në buxhet, unë ju thashë nuk jam specialist i kësaj, po këto janë shifra. Nga komunikimin që kam patur me persona me aftësi kufizuar, nuk... Ju i keni në takimin e kemi zyrtare, ne jemi ata që zbatojnë politikat. Dhe këto politika ka gjithmonë dikush që i kontrollon. Po pacienti është më i rëndësishëm, nevoja e pacientit është prioritare. Ne punojmë për pacientin pa e ditur nevojën e pacientit. Rritet me 12% numri i grave kryefamiljare që marrin ndihmë ekonomike. Rritet me 66% numri i graveve dhe vajzave. Keni përgjigje si shpjegohet që të gjithë njerëzit në Shqipëri për të shëruar do të vinë në Tiranë? Po sepse nuk funksionojnë spitalet rajonale. E dini ç'do thotë funksionojnë një spital rajonal, sepse sapo më tha zotëria që spitalet rajonale janë rikonstruktuar. E dini ju që një spital rajonal të funksionojë duhet plotësoj 12 kushte, duhet plotësoj 12, si thua, duhet ketë 12 prioritete bazë. Dhe ndër të cilat spitalet rajonale në Shqipëri plotësojnë vetëm 4. Pra, imagjinoni që 8 të tjera nuk i kanë fare. Përfshi këto infrastrukturë, aparatura, mjek e tjerë. Pra, nuk funksionojnë, nuk plotësojnë kushtet për të quajtur spital rajonal. Kjo është njëra. E dyta, nuk ka mjek, kanë ikur mjekët. E dini ju që në një spital rajonal nuk ka mjek kardiolog, nuk ka ginekolog, nuk ka mjek gastrohepatolog. Pra, nuk ka specialist. Dhe normalisht që ai që është pacienti që është në një qytet caktuar, vjen në Tiranë. Dhe në Tiranë ndodh ajo dyndja. Unë nuk e kuptoj për cili sukses flitet dhe për cilat spitale rikonstruksione spitale flitet, kur atje nuk ka mjek dhe nuk plotësohen 12 prioritetet bazë. Për maternitet e Sarandës, që sapo mbaroi. Jo, lutem, materniteti i Sarandës lëre. Por investimet e mëdha në spitalin e Shkodrës. Po mirë, nuk ka vetëm lindje në Sarandë. Ka dhe persona me probleme me kardiovaskulare. Po ta kishit bërë ju maternitetin, ne do kishim bërë këtë tjetrën. Kur zgjedhëm asnjërin as tjetrën, fillojmë bëjmë maternitetet, kemi 5 herë, nuk janë bërë 6. Zoti Pellumbi. Ne do jemi ndoshta edhe 15 të tjera, po për 5 janë bërë. Edhe pak do jeni për atë punë, sepse keni nxjerrë qytetarët e unaza e re atje që po bëhet. Do ta diskutojmë, atë kemi të finale. Kështu që me atë që keni bërë do keni kosto, po nese. Po them që nuk plotëson as 4 kushte. Do ta diskutojmë në ata qytetarët ju i quajtë shpellar. Dua ta mbyll këtë argument sepse është me shumë interes të shikojnë nga njerëzit. Nuk plotësojnë as 4 kritere. Pra duhet plotësojnë 12 kritere, nuk plotësojnë as 4. Dhe unë nuk e kuptoj se si ju i quani spitale rajonale. Ato nuk janë spitale rajonale. Ato janë vende ku ti mund gjesh kardiologun i cili mund të di diçka edhe për një specialitet tjetër. Dhe nuk është kjo që u ndërtua maternitetin. Sarand nuk ka vetëm. Është zgjidhur problemi. Jo, unë di për shembull se më vjen keq që hym kaq shumë në buxhetin për shëndetësinë, po ta dija kështu. Nuk kisha marrë masa më shumë, unë ju thash nuk jam specialist i kësaj fushë, buxheti nuk ka vetëm shëndetësinë, ka shumë të tjera, po gjithsesi, me që po flasim në këtë temë, unë di që ne kemi aprovuar një që quhet sheku i bebeve. Nuk kam dëgjuar një fjalë të mirë nga... Pra, tu me 400 me 800.000, me ashtu, a ju bërë objekti portokallishëm. Se do tjetë objekti portokallishëm? Të ndihmosh familje në nevojë, familje që sapo lindi një fëmijë,
Po ju si jepni asnjë lek. Po janë dy prindrit pa punë. Po ju si jepni asnjë lek. Po bëni më politika që po ju si jepni asnjë prindrit. lek fare se Po asa të 50.000 lekë. Ore, nuk janë këto, janë politika të tjera. Pranojeni një herë këtë që e bën mirë dhe pastaj kur të vini ju bëni ca gjëra më mirë se sa neve në qoftë se. E ke parë sa është linçmëria në këto 4 vite? E ke parë sa ka rënë linçmëria në këto 4 vite? Domethënë incentivat që ju përdorët nuk kanë patur sukses. Po synoj mama që të uli me 5.3% për 1 milion Zotri, merrni nga vetja. Indeksin aktual të vdekshmërisë foshnjore. Zotri, merrni nga vetja juaj. Bemblushi tha e kishte këtë si partia e Bemblushit. O, zoti Malo, nëse unë do të kisha unë dhe bashkëshorti të pa punë, jo pagese bebit, po të kishte bebit 8 pagesa, nuk do merrja hapin për të bërë një fëmijë, sepse një fëmijë do më shumë se sa një pagesë bebi. Kështu që nuk është ajo incentiva e dur për të mbajtur njerëzit në Shqipëri, për të joshur njerëzit, po ç'është diçka është një kot. Është diçka 8 herë më shumë se ç'jepni juve. O zoti Pellumbi, qytetarët e këtij vendi nuk mund të kënaqen më me kocka. Po jo pra tani, nuk mund të kënaqen më me kocka, ne po ecim përpara. Keni studiuar në buxhetin e shtetit? Patjetër. E dini sa nevoja ka Shqipëria? Patjetër që ka shumë nevoja. E dini nga dalin edhe si dalin këto paratë, se vetëm kërkojnë. Pra bëjmë të mundur. Pse bëhet check-up? Si check-upi ka dhe shumë shpërdorime të tjera. Parandalon shumë shpenzime të tjera që bëhen mbrapa. Mirë, të bëj një pyetje. Sa vite ka që është bërë check-upi? 3 vjet, 4 vjet. 3 vjet. Keni bërë një studim cila smundje prevalon më shumë, sa keni parandaluar dhe cili është suksesi i check-upit? Po, janë duke e bërë këtë gjë dhe në fund të vitit dhe rezultati i kësaj gjëje. Po ju s'keni asnjë lloj instrumenti për parandalim. Çfarë instrumenti keni për parandalim? Asnjë gjë s'keni për. Kemi bërë dhe krahasimin bile me Mbretërinë e Bashkuar, studimi sa po është duke dalë sot ministri i financave ka dhënë disa shifra të kësaj gjëje. Ka dhënë disa shifra të kësaj gjëje dhe keni bindur që shumë shpejt do dalin edhe rezultatet. Do të shtohet këto, nëse shtohet vetëm një instrument i vetëm në listën e check-upit, në check-upin që bën Mbretëria e Bashkuar, kjo është vlerë shtohet në koston mbi qytetarët, ka koston mbi qytetarët. Nga është ky check-up kështu? Pastaj ky check-up është fal shëndetësisë falas ju premtuat. As check-up s'ka, as shëndetësi falas. Ai sa është fiktive. Check-upi është falas? Si është falas check-upi? Ku janë ato? Paguhet nga taksimi i përgjithshëm. Taksimi paguajnë qytetarët. Qytetarët paguajnë taksat e qytetarëve. Ma dje ka familje tënda që koncepti ka marrë me qirave e tërtesat kërë më që ka. Po pse ku do t'i gjejnë lekët qeveria për të bërë? Çdo më thënë shëndetësi falas. Po falas është. Atëherë nuk kishim luksin ta bënim check-up. Po falas është. Atëherë qytetarët nuk kanë luks. Në konceptin tuaj ç'do të thotë falas? Ato analiza që ju bëni në check-up. Ç'do të thotë falas në konceptin tuaj? Po mirë, pra mirë në rregull. Ato analiza po mos e shisni falas. Po falas është, nuk e paguan kush. Po ju më paguajnë taksat e qytetarëve. Pse kush do ta paguajë? Buxheti shtetit nga taksat mbajnë. Ku do ta gjeti? Dhe rikthehemi, Oriol. Po, falas është. Po jo pra nuk është falas. Vim të argumenti fundit, argumenti thelbësor, që unë e quaj, tek unaza. Kemi 2 palët, të cilat njëra palë e mbron atë prishjen e banesave, u shkua deri aty tek Sauqëta Shpellar, por kemi dhe zhvillime të përgjithshme. Kemi zhvillime të përgjithshme që kanë asfiksuar dhe jetën e Tiranës. Unë do ta filloj nga zoti Pellumbi, opsioni juaj për mbikalimin Shqiponja. Atëherë, përpara se të kalojmë aty, unë do doja me që futët setin e reklamave dhe nuk ma latë që ta jap argumentin e fundit në lidhje me check-upin. Kam përpara një shënim që kam mbajtur sot nga shpjegimi që ka dhënë Ministri i Financave në Komisionin e Ekonomisë në lidhje me check-upin, dhe me qenë se zonja më tha që jam e pa informuar, po i them, kosto buxhetore është 8.76 miliard lekë. Mesatarja është 876 milion lekë në vit, duke qenë që përfitimet vinë nga parandalimi, kemi bërë një krahasim, duke marrë si bazë metodologjinë e Mbretërisë së Bashkuar, dhe mendohet që përfitimi nga kjo është 15.4 miliard lekë, ose 2 fishi e asaj që kemi harxuar. Check-upi jon kushton 5.200 lekë për atë set analizash që bëhet, kundrejt 8.000 lekëve që bën privati. Këto janë të dhënat që ne kemi për check-up. Këto analiza që ju bënë, tani lutem, do ta... Po, ka një problem që ata që vinë nga rrethet e paguajnë check-upin me lekë në tjera. Po,
Jo, kanë laboratore në për zonat e tyre. S'ka vetëm Tiranë laboratore. Po, të thot mjeku, shko bëhet tani. Po, a nuk ishin... Këta kam tjetuar. E dini çfarë ka ndryshuar nga check-upi? Check-upi është kontroll. Ti duhet shkosh ta bësh një herë në vit, atë nëse je mbi 40 vjeç dhe mund të shkosh ta bësh. Tash nëse sot duhet me urgjencë një analizë, do vetë sigurisht ta bësh. Ta bësh në spitale. Mos laboratorët e poliklinikave siç ishin këtu dhe ato të gjitha ato pajisje ti mbeteshin laboratorëve. Ato pajisje do t'i ngelet. Kuj do t'i ngelet? Laboratorëve që kanë marrë me qira? Edhe laboratorët do t'i. Po kjo është abuzim, ky është një kanë marrë me qira, është gjë tjetër. Jo, absolutisht kjo është vërtet. Elementet e kontratës po do dëshironi mund t'i diskutojmë. Por ka aq shumë elemente të tjera kontratash me të cilët ne mund të hynim dhe të diskutonim, se unë mund të thosha për shembull rapi skanin. Çfarë duhesh doganave shqiptare një koncesion i tillë kur ne ishim të shëndetësia. Po mbaruam shëndetësia. E qenë mbyllur si argument se po të dëgjosh Arben Ahmetin. Themi që check-upi është i dështuar. Po të dëgjosh Arben Ahmetin, po të dëgjosh Arben Ahmetin, Shqipëria është e barabartë me Amerikën, por po të shikosh s'ka thënë një herë kështu. Jo, po të shikosh shqiptarët. Jo, kemi marrë terminologjinë, tham të. Po terminologjinë mund marrim plot në bullfarë se sa i zbatojmë. Dhe metodikën e Mbretërisë së Bashkuar e kemi zbatuar në kushtet tona. Sa vende në Europë kanë bëjnë check-upin? Sa e keni pyetur ndonjëherë sa vende? Në dielin time shumica. Nuk di t'ja u them, unë po shumica. Të paktën, jo, edhe Italia kështu e ka, ku unë paktën di që kam njerëzit e mi, të gjithë vënë edhe bëjnë check-upin. Falas bile i marrin dhe në telefon dhe ju thonë hajde se të ka ardhur data të bësh check-upin. Sistemi shëndetësor nuk mund të krahasohet as me Maqedoninë, o zotri. Po, ne jemi një përpara atëherë se bëjmë check-upin falas. Check-up bën mo. Check-up po ti kishe poliklinikat, laboratorët e poliklinikave që i bëj analizat. Tani i ndrove emrin dhe i dhe laboratorët për interesa të atyre. Po e qojmë të mbyllë. Vim të kunaza, zoti Beni. Që argumenta kini që do prishni 800 shtëpi? Unë nuk kam dëgjuar askënd deri më sot, përfshirë edhe krahun opozitar, përfshirë edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, që t'jenë kundër projektit dhe kundër zhvillimit të qytetit. Ky nuk është projekti i parë që bëhet në Tiranë dhe nuk është projekti i parë që ka nevojë që të bëj prishje. Po, kemi disa projekte që kemi filluar që në vitet e hershme kur na u bësi geto Lana, që me prishet e Lanës në vitet 2001-2002 dhe historikisht Tirana është zhvilluar për fat të keq duke bërë prishje që kanë qenë të paligjshme dhe të ndërtuara në zonat ku nuk lejoheshe të ndërtoheshe. Dhe këtë e kemi fal politikës vizionare të krahut përballë. Sa të drejtë si masush kanë ata qytetarë dhe sa të drejtë s'ka. Në atë zonë unë edhe këtu nuk dua të bëj specialistin, nuk e kam parë projektin, por di parimin. Është një projekt zhvillimor. Atje ku ka një prona dëm shpërblehet. Atje ku nuk mund të legalizohet, sepse ligji legalizimit nuk të lejon të legalizosh, është e pamundur të ndihmosh. Shteti nuk është i Edi Ramës apo imi apo i joti dhe i nxorëm lekët nga xhepi dhe vajte. Përse ju me dy qendrime? Shteti funksionon, kur ishte për atë unazën aty në tek stacioni i trenit për atë bulevardin e madh, juve bëhet ç'ishte mundur që bashkët mos ta realizonte shpronësimet. Dhe tani Basha nuk e realizoi shpronësimin se flinte gjumë, nuk është se nuk e realizoi se s'donte ta bënte. Jo, se flinte gjumë se gjithë projektet e Bashës po implementoni ju. Pazarisht e projekti Bashës, po lëre tani keni gjetur një jo në mendje, po mirë në mendje. Në mendje, ne po i bëjmë. Ju i kishit në mendje, ne po i bëjmë. Ka disa ka një ndryshim të madh ky gjë. Projekti merr. Ç'po ndodh si pas te Oriol në atë që ta mbaroj, po fal, që ta mbaroj një minutë. Pra, të gjitha ato prona, të cilat janë me certifikat pronësie, në bazë të ligjeve të shtetit shqiptar, dëm shpërblehen sipas ligjeve në fuqi. Ato të cilat nuk mund të legalizohen, sepse janë ndërtuar në vende ku nuk lejoheshe ndërtimi, në bazë të ligjit të legalizimeve nuk mund të legalizohen. Për këto lloj prona, Bashkia e Tiranës ka marrë përsipër t'i ndihmoj me një qira 3 vjeçare, që dhe kjo le të themi është një artific e gjetur pak kështu. Nuk e di keni shkuar, keni vizituar ato familje ndonjëherë? Sepse aty ka një deputet zone. Dhe është detyrimi i deputetit zonës, ashtu sikur se shkon deputeti i Partisë Demokratike, është detyrimi i deputetit zonës shkoj të vizitojë ato familje dhe të komunikojë me ta. Sepse në fushatën e 2017-s, atyre madje është dhe është e faktuar, ku kryeministri shkon dhe u premton që këtu nuk do ketë shëmbje. Nuk do ketë prishje banesash. Po për çfarë arsye nuk do kishte prishje? Nuk do ketë, sepse banorët. Nëse nxjerrin nga konteksti, absolutisht sigurisht ashtu. Absolutisht është e faktuar, nuk ka dalë nga konteksti. Fare, unë nuk dua, unë madje
i neveris të gjitha insinuatat ose situatat të cilat i nxjerrin nga konteksti. Jam shumë kurios ta dëgjoj. Unë ja ta them unë cilat do të ishte zgjidhja ime. E imja dhe e Partisë Demokratike. Ai projekt ka rreth 44 milion euro për një rrugë shumë të shkurtër. Është një aks shumë i shkurtër. Projektin se nuk po diskutoj projektin, nuk po i futemi projektin. projektin. Është 2,2 kilometra. Është Nëse doni futemi edhe projektin, por nuk flasim për projektin, po flasim për shtëpitë që prishet. Unë dhe të gjithë kolegët e mi dhe Partia Demokratike nuk janë kundër bërjes rrugëve, nuk janë kundër estetikës, të bukurës, ndërtimit etj etj. Por prioritare, absolutisht, por nuk, shiko, tani nëse kthehemi pas në kohë. Për estetikën dyshoj ke një pjesë e mirë, të them drejtë. Për estetikën ke komunën e Parisit, e cila u bën kohën që ishte kryebashkiak Edi Rama. Edi Rama ishte ai iniciatori i komunës Parisit e atyre kullave pa standarde që u ndërtuan komunën e Parisit. Tani për estetik, dyshojmë mos dyshojmë, dyshimet janë jemi pak skeptik në këtë fushë. Por le të vazhdojmë këtu ku jemi. Tani, unë të isha në vendin e atij kryebashkiaku i cili quajtë Shpellar, do dilja. Nuk quajtë banor Shpellar, edhe ka dhënë shpjegimin e vet. Tani mos dalim si Alket Hyseni, i cili ndryshoi fjalët. Tani mos dalim në këto sepse mos marrim në gojë edhe kolegët tanë. Jo, Alket Hysenin e kam folur sot dhe kështu që nuk e marr në gojë pa qenë prezent, ka Jo, ma është deputet ai, është person publik. Është person publik, normalisht do ta përmendim. Tani do të mbrohesh vetë. Të lutem, mund të shprehem, atëherë aty ka shtëpi të cilat janë 4 kaçe. Mundemi ne të vendosim prioritet nevojën e qytetarit dhe të vendosim që në moment janë gjysma e shtëpive, më shumë se gjysma janë të legalizuara. Një pjesë e tyre kanë dokumentat për të legalizuar. Një pjesë e tyre nuk janë të legalizuara. Tani këto shtëpi të cilat nuk janë të legalizuara, ne do t'i hedhim në rrugë, do t'i paguajmë banesa sociale, janë vila 4 kaçe. Janë vila 4 kaçe. Alternativa është të ketë një mundësi për rishikimin e projektit, të ketë një mundësi për dëmshpërblimin edhe të këtyre, ju besoj e dini. Sipas ligjit apo jashtë ligjit? Ju besoj e dini, le të lëm ligjin me janë. Ju e dini që të drejtat e njeriut nuk preket streja. Në momentin që ndërtohet çatia dhe në kohën e Zogut, mbretit Zog, nëse dikush ndërtonte çatin, thoshte nuk e prek. Jemi i vetë një shtet që hedhim qytetarët në rrugë dhe themi të ndërtojmë rrugë. Për çaj ndërtojmë të rrugë? Për ata qytetarë që po hedhin në rrugë, nuk e duan ata. As pemën, as rrugën, as gjë tjetër, kur nuk kanë para, kur nuk kanë stre, kur nuk kanë vend ku të hanë dhe të strehohen. Ata nuk duan asgjë. As pemën e vitit të ri, as yllin ke Pazari i Ri që përmendte kryebashkiaku dje, dhe as kënd 1 milion banor që i duan ato. Të gjithë prioritet për të gjithë do të jenë qytetarët. Po pse këta tjerët çfarë janë këta? Prioritet janë qytetarët. Këta tjerët çfarë janë këta? Si janë qytetarë? Qytetarë janë të gjithë. Fëmijët nuk janë qytetarë që vendosën atje ke pema e vitit të ri. Por ata fëmijë atje. Nuk janë. Po pse fëmia im do luajë te pema e vitit të ri dhe fëmia tjetër mos ketë bukë taj dhe ti pas tre? Po kjo nuk është qetësi për mua. Nuk duhet të jetë qetësi për mua si qytetar, jo mos i ligjvendose. Kjo nuk do të thotë që tash ne duhet jetojmë vetëm për atë që ndodhet. Absolutisht po. Do jetosh edhe vetëm për një qytetar të vetëm. Për të gjithë. Qeveria dhe pushteti lokal në mënyrë të veçantë është për të gjithë qytetarët. Zoti Pellumbi, do jetosh për një qytetar të vetëm dhe nuk ka të drejtë kryebashkiaku të mos të dalë të jap një përgjigje qytetarëve. Absolutisht e ka thënë. Shkoni prishni shtëpiat, shtëpia do prishen, projekti do bëhet, jo. Jo, ka alternativa. Gjithë bota gjen alternativa për të mbrojtur qytetarët. Atëherë, alternativën tuaj që thatë. Ato shtëpiat shikohet mundësia të legalizohen. Ato me këtë ligj është nuk legalizohen. Patjetër, i ka premtuar në fushat. E para, nuk legalizohen. Përse nuk legalizohen? Se nuk i lejon ligji. Nuk i lejon ligji, më thotë, janë ndërtuar në vende ku ligji nuk lejon legalizimin sepse janë vende për zhvillim. Do hedhësh 300 familje në rrugë. Më thatë dhe më përmendët edhe kohën e dikujt tjetër që bëre çatin dhe bëre. Po. Po patjetër. Por atë ti duhet të drejtë duhet ta fitosh në gjykatë. Nuk ta jep shteti. Po pra, po nuk e kanë dokumentin këto. Nuk e kanë. Ka 20 vite që paguajnë taksa banese. Një minutë, lutem. Nëse më thua që ke ndërton çatin, ndërtove çatin dhe ti bësh dhe ti ke të drejtën, ti s'ke dokument. Se po të kishe dokument. Ka 20 vite që janë votues, kanë votuar. Ty kanë paguar energji, kanë paguar drita. Ty edhe mua, s'ka rëndësi. E lëm pjesën e votimit se atje po të jetë për vota, nuk fiton vota atje. Bile fiton më shumë po tjetë se e zhvillon qytetin se sa të mos e zhvillosh. E lem pjesën e votave. E lem pjesën e votave se nuk bëhet fjalë për vota. Po flasim për disa qytetarë të cilët sot ndodhen në një moment të vështirë. Po paguajnë taksa, më ka 20 vite që paguajnë ta. Për këtë po flasim. Mirë, a mund më argumentoni fjalën, të lutem, argumentimi i fjalës që u të shprehur nga Gjiknuri, i cili shprehte tekstualisht. I shijuan 20 vite, tani boll më.
Kjo ishte anti-njerëzore. Te këto pëqenet, po, është e vërtet. A mundet një Ministri minister Kur të ta shprehë keni kështu? zotin Gjiknuri përballë, Po jeni, është kërkoja përfaqësuesi juaj, siç ju pyesni, siç ju më Kërkoja referoheni një për gjë. zotin Basha, unë po ju pyes për zotin Gjiknuri. Zoti Basha kështu dhe më jepni ju një Po jo, përgjigje. nuk ka. S'kam pse t'ja u kërkoj juve këtë gjë, gjithse kush mban përgjegjësi për Realisht do bëjmë këta banor. Në fundit ka një përgjigje të madhe, sepse përderisa atë kanë mbytur forcat speciale, nuk është çështja e thjeshtë. Nuk është një çështje që ne do ta kalojmë. Atëre. Pak përpara se sa të vinim këtu në emision, ka bërë një tweet kryeministri i vendit dhe ka thënë, kjo nuk është një çështje që zgjidhet kështu shkurt. Ditën e njëjtë në parlament do dëgjoni se cili do të jetë qëndrimi që do të mbajmë në lidhje me këtë çështje. Unë shpresoj shumë që ai kryeministër, i cili përfaqëson Po sot urran me një tjetër ata se tha Arioni një llaf që një pjesë ta kanë pranuar, tha që të marrin dëshpërblimin që u takon, dhe sot ata ja shikoj, janë duke urrur me një tjetër. Po sigurisht, sepse kjo është përçarje, përça dhe sundo. Kjo është argumenti i cili është prevalon sot. Në mbështetje të duket, më duket si drejtues. Jo, mbështetje. Po qartë. Si drejtues, apo si mbështetës të duket. Se Partia Demokratike tha jemi në mbështetje. Ata janë të gatshëm të presin. Po çdo opozitë në votë e merr, e bën kaos. Po sigurisht, siç e keni bërë dhe ju. Parfrit. Hallit e bën kaos. Po patjetër kaos. Si ta bën ti halli se ne jemi në një dilemë. Zgjidhja duhet gjetur ligjore, nuk ka zgjidhje të themi shiko, bëjeni ju kështu. Me 44 milion euro mund të dëmshpërblehen të gjithë ata qytetarët. Aty s'ka ligj, po shiko, është e drejta e Merrni një iniciativë ligjore, ju silleni në parlament, po ju sjellni fare në parlament. Jo më jo, do ta marrim një iniciativë ligjore, silleni në parlament. E kanë marrë sot iniciativën ta diskutojmë. Po edhe ne do ta marrim, por është drejta e tyre, është drejta qytetare e para. Është drejta qytetare, mos si mund të lësh qytetarin pas tre. Unë për veten time nuk e përcaktoj. Po si mund të lësh qytetin pa zhvillim? Pa zhvillim? Po. Po ka zhvillim me varfëri? Ka zhvillim, janë dy. Po ja u përmend ajo thashi nga 2002 që në Tiranë fal politikës suaj dritë shkurtër është ndërtuar atje ku s'duhet të ndërtohet. Zoti, për efektet elektorale pa drejt vajtë në PD-s në Tiranë dhe i lejuar të ndërtojnë ku tjetë e mundur. Dhe tash ne duhet paguajmë kosto të jashtëzakonshme për të zbërë një gjë që u bë gabim. Ti po paguan 44 milion euro për 2.2 kilometra rrugë. Po. Ti do ndërtosh pallate aty. Ai ka kaq metra shtëpi, në bazë të metrave katror jepi hyrje. Ai gati është të lërë shtëpinë të marrë hyrje. Ti e quan pa drejt vajtjen e deputetëve të LSI-së dhe të PD-s atje? Jo, nuk e quajt pa drejtë, po thosha është tjetër gjë mbështetja dhe është tjetër gjë kjo ja shikoj atje ajo duket udhëheqës, nuk duket mbështetës. Dhe në do ta dish në atë moment mund të shkoj kush do dhe është e në atë moment që ti po thua ai po i largon qytetarët nga përballja me forcat e policisë, në do ta dini zotri. Ai është ai moment. Pastaj ne kemi qëndruar gjithkohës në krah me banorët, sepse banorët janë shumë të irrituar dhe ju duhet të bllokojnë rrugën, të djegin goma. Patjetër. Po dojën gomat në Paris. Tjerët që mund të kenë një urgjencë. Po pse të çfarë? Dojën gomat në Paris. Për çmimin e naftës, kurse këtu është rritur çmimi i naftës, janë rritur taksat, është rritur varfëria, është rritur papunësia dhe këtu qytetarët urt shumë po rrin. Minimumi që do bënin ishte kjo. Unë për veten time personalisht në Prishtinë shtëpinë, minimumi që do bëja do ishte kjo. Edhe juve kam përshtypjen. Nëse do vini në para Prishtinë unë nuk kam ndërtuar ashtu. Po nuk e ndërtuar se ke jetuar. Edhe kam qenë këtu, edhe mund ta kisha bërë, po unë kam një kulturë qytetare krejt tjetër. Po nuk e vjen gjë tjetër. Po sigurisht edhe neve. Aman shikojmë këto skafandra që dalin në lëvizjes demografike që ndodhin gjithë botën. Po skafandra do mbojnë se janë sa qytetarë të tjerë që banojnë aty. Janë ca makina që qarkullojnë atje. E di që parmbrëndesh është bërë skandal me shoferët atje. Ai ishte njëri me fëmijë të vogël atje që deshja morën përpara fëmijët. Pra të punë është policia. Policia nuk është vetëm për këta, këtu është për gjithë qytetarët e këtij vendi. Jo, qytetarët janë shpungan ata që do përballen me policinë e shtetit. Përse? Përse do përballen? Po i prishet shtëpia më. Nuk ka filluar të prishet shtëpia. Përse përballen me policinë e shtetit? Po në momentin që çfarë doni të provokoni atje me policinë e shtetit? Është ndërtuar kantieret. Jo, vetëm është rrethuar, nuk është bërë akoma shëmbje. Është hequr energjia elektrike, janë prerë pemët. Çfarë doni më shumë? Edhe shko sulmon policinë e shtetit. Si edhe, po si. Ashtu gjendet zgjidhja. Një person revolt zotëri që i prishet streha, ka gjithë jetën ai që fiton ato, si ka fituar as se ka qenë ministër, as se ka qenë deputet, as nuk është marrë me drogë. Ka qenë i mbështetur nga Partia Demokratike për të ndërtuar atje ku duhet të ndërtonte. Nuk e ka mbështetur asnjë. Fal lëvizjes demografike, edhe ata njerëz erdhën për të jetuar për gjetur një jetë më të mirë. Po të ndërtonin atje ku duhet të ndërtonin, siç ndërtojnë pjesë e mirë e qytetarëve. Siç na pritën para 200 vjetësh neve, i pritën dhe këta tani. Kështu që nuk ka asgjë të keq. E blem tokën, nuk e vogël. E blet tokën, po mirë, ata u vendosën aty, ndërtuan. Dhe tani ne do i hedhim rrugë, s'ndodh. Nuk po i hedhim në rrugë. Po i hedhim në rrugë, po i lëm pas. Atëherë, ju i sollët,
dhe legalizuar vetëm 18.000 objekte. Shiko, lëvizje ka patur, se tani ata janë qytetarë dhe ne po i trajtojmë ju i sollët, ata erdhën, si shkojmë në Europë, ata vinë këtu, s'ka asgjë të keqe. S'ka asgjë të keqe, s'ka asgjë të keqe. Çik më mirë këtë punë. Jo, s'ka asgjë të keqe. Nëse mendoni që erdhën. Ja shikoj, kjo është një gjë vetëm. 18.000 legalizime bët ju në 8 vjeç. Shumë mirë. 200 e ca mijë kemi kaluar ne. Po ku i kaluar njerëz? Po. Po nuk o kemi dhënë. Ja u kemi dhënë lejen e legalizimit në dorë. Ku e kanë? Ata s'kan gjë. Atje janë 350 objekte që prishen, dhe ja vetëm 100 e pak që se kanë atë lejen. Po 250 tjerët kush i legalizoi? E dini si keni legalizuar? A e dini si? Ata e dini si kemi legalizuar tash. Ata e dini çka ndodhur. A e dini dhe skandalin tjetër që kanë ndodhur? Legalizimit, ja pra e kanë. Po e dini çka ndodhur me legalizimet, zotëri, që kanë qenë selektive dhe kanë qenë shumë korruptive legalizimet në atë zonë kohën tuaj. Tani, edhe këto nga banorët e kemi dëgjuar, të cilët e kanë referuar aty para nesh. Shiko, nëse ne do kishim një administratë perfekte, mund të kishit të drejtë thonit kështu. Po, është bërë në kohën e Shabanëve Emis me legalizimat, mos më thuaj tash se më mirë e lëm këtu. Leti lëm jashtë ta kalojmë në një temë tjetër. Jo, kjo është tema kur themelore. Vim tek tema e fundit. Doan që dua ta mbyll. Ka filluar fushata elektorale në Tiranë, sepse po ta shikosh Arion Velia gati bën sekretar bashkie i riemëruar dhe jo vetëm Arion Velia, por në të gjithë Shqipërinë ka një lloj fushate elektorale. Ka filluar atëherë fushata elektorale ju e dini që zyrtarisht fillon. Po e lemo zyrtaren. Tashti kanë filluar përgatitjet për. Pra, ne si parti politike të paktën kemi filluar ndezjen e motorëve për përgatitjen për fushat elektorale. Unë e përmenda pak më përpara. Neve kemi marrë 2 aksione të mëdha. Aksioni i parë është në kuadër të veprimit politik tonë të bashkëqeverisjes me qytetarët. Neve kemi një tur llogaridhënie, në pranverë e bëm me pushtetin qendror, tash jemi duke e bërë me pushtetin lokal. Të gjithë kryetarët e bashkive panët po dalin në elektorat, po dalin në popull për të thënë çfarë kanë bërë, çfarë s'kanë bërë, pse se kanë bërë dhe si do ta bëjnë. Njëkohësisht po diskutojnë edhe projekt buxhetin e vitit 2019 që me ato mundësi që kanë bashkit e vendit tonë, të mund të zgjidhin disa halle që janë më problematike dhe më të shpejta dhe më të nevojshme për qytetarët. Nga ky lloj procesi, neve do të nxjerrim disa feedbacke dhe disa të dhëna. Në këtë nuk përjashtohet as Bashkia e Tiranës, se cila ka bërë një 20. Të gjithë fushatat e Tiranës cilat pa bashki, pa pushtet, pa hiç, pa gjë. Çfarë? Gjithë fushatat e Tiranës. Pra unda, në qytet nëse ka në hitet në një lek, në fushatën u harron. Te ke shumë gabim këtë gjë, me sa duket. Hajde një xhiro me mua të bredhim për zonat e Tiranës që unë përfaqësoj. Shkojmë bashkë në Pezë për shembull, edhe të shikosh se çfarë ndryshimesh ka, apo edhe në disa zona të caktuara të Farkës apo të Ndroqit që unë përfaqësoj. Tashti, ta mbaroj këtë çështjen e fushatës, pastaj flasim pashu edhe për këtë. Përveç kësaj, ne kemi dhe një aksion tjetër të shumë të rëndësishëm, që është Partia Socialiste e hapur për ty, e cila në esencë të vet ka të bëjë me antarësimet e reja në parti. Neve mendojmë që shtimi antarësisë në parti, mobilizimi partisë, krijimi i frymës së duhur, janë shenjës i rëndësishme të suksesit. Kur një vajzë i thotë që unë kam 10 vjet që jam në PS, po tani për martesën, edhe në kohën e diktaturës pranimi i partisë bëhej në mënyrë sekrete. Tashti juve duhet jeni pak dashakeqës kur merrni një rast të shkëputur për ta përgjithësuar. Unë ditë ju them që neve nga fillimi i shtatorit deri në të dielën e kaluar, kemi bërë 5.080 antarësime të reja. Dhe rreth po kaq që nga fillimi i vitit. Pra, në Partinë Socialiste, nga fillimi i vitit, deri në datën 17 nëntor, janë antarësuar 10.180 veta të rinj. Në qoftë se nga këta një pas ka qenë para 10 vjetësh, po se pas ka marrë testrën, duhet ta kuptojmë që antar partie bëhesh kur merr testrën e partisë dhe fillon të paguash kuotat. Në të gjitha rastet e tjera je simpatizant. Ne kemi një Tiranë kemi. Kemi një Orion dhe një Tiranë. Ne jemi akoma në kuadër të propozimeve, kemi një model konservator britanik, të përshtatur me statutin e Partisë Demokratike, i cili bazohet sigurisht në propozimet e antarësisë dhe më pas kalon në një komision vlerësimi.
Sigurisht mbyllëm zgjedhjet në deg, të cilat së bashku me kryetarët e degëve deri në javën tjetër, kemi kuvendin kombëtar, pastaj kemi edhe propozimet për këshillat bashkiak dhe për kryetarët e Bashkisë Tiranës. Ç'Tiranë kemi me Erion Velin? Jemi drejt fundit. Ç'Tiranë kemi me Erion Velin? Simbas te. Simbas meje. Shiko, unë nuk dua të jem ashtu një liste. Sigurisht që kemi një Tiranë e cila përveç një show, pjesën tjetër pastaj ka shumë për të dëshiruar. Prishja e teatrit, vendosja e kullave, vendosja ndërtimi si thuash me i pallateve me katet larta, pra kulla. Ndërtimi i stadiumit së bashku me një kull është për të ardhur keq. Dhe kjo është Tirana e cila paraqet. Më ka bërë Tirana se Erion Velia këtu, sepse i pasoj, të dy bashk. Po, je dakord me këto që Ana Temon, deputete e Partisë Demokratike? Unë jam i gatshëm të flas për të gjithë procesin, edhe ne si Parti Socialiste, deri në fund dhjetori do të mbyllim listat për kandidatët për këshilltar bashkiak, siç e u thash dhe më përpara që do dalin nga strukturat tona lokale. Besoj në fillim të vitit, duke përmbyllur edhe procesin e llogaridhënies së të gjithë pushtetit lokal, do të fillojmë procesin e përzgjedhjes së kandidaturave për këshilltar bashkiak. Deri më sot synojmë që të 61 kandidatët për kryetar bashkie të jenë të Partisë Socialiste, pavarësisht koalicioneve që do të ndërtojmë, paktën deri në këtë fazë, ky është mendimi që kemi ne. Duke pasur parasysh në rolin tim si sekretar organizativ i Partisë Socialiste, më lejo që të mos shprehem për kandidatura individuale, nëse do t'jenë apo nuk do t'jenë, sepse kuptohet që fjalimi ka një lloj peshë të caktuar. Zoti Rama tha në Kuvendin e Partisë Socialiste, në kryesinë e Partisë Socialiste që shumë nga këta nuk do t'jenë, sepse nuk kanë plotësuar kontratën. Shumë nga këta kryetar bashkie. Keni bërë një listë me sa pashi kishit një 10 që nuk do ta vinë. Këto janë të gjitha gjëra që hidhen mediatikisht, ju thash, duhet përmbyllim procesin e llogaridhënies. Pastaj do të fillojmë vitin tjetër, do të fillojmë një proces për të vlerësuar kandidaturat aktuale apo kandidaturat të tjera të reja, të cilat do të mbështeten në këtë feedback që do të na vijë nga procesi llogaridhënies, nga sondazhet të caktuara, nga mënyra se si kanë punuar dhe se si i ka pritur elektorati, dhe do të marrim forumet e Partisë Socialiste do të marrin vendimet e tyre. Deri më sot askush nuk është i konfirmuar, po askush nuk është i pakonfirmuar. Kemi një të konfirmuar PD? Jo, akoma. Absolutisht. Akoma. Nuk keni përgatitur, pavarësisht se thuhet Jorita Tabaku përballë Erion Velis, jo kështu ashtu, jo vetë shpallën, kështu janë të vetë Këto janë sondazhe të cilat i bëjnë portale të ndryshëm, por nga Partia Demokratike nuk ka asnjë kandidat zyrtar akoma, sepse akoma thash ne presim propozimet. Jeni përgatitur që Partia Socialiste mund të lërë Vangjus Dakun Durrës? Se do të marri pranë do të Vangjus. Jo, po nuk ka. Ne e tham dhe që në fillim që jemi për dekriminalizimin dhe për vettingun politik, nuk mundemi ne të pranojmë një krye-bashkiak. Absolutisht po. Absolutisht po. Në prokuror, që të them. Nuk kam që them edhe unë, është e drejtë e tyre. Bide dhe më lartë, janë dhe gjykatës, nuk e akuzojnë vetëm, e bëjnë dhe fajtor. Dhe pyetja e fundit, dhe dua shkurt, Beni, e dua nga 1 minutë. Do të çlirohet Shkodra, Durrësi dhe Elbasani nga krimi? Problemi i kriminalitetit në Shqipëri sigurisht nuk është një gjë që ka lindur sot edhe një gjë që do mbarojë nesër. Një gjë që do mbarojë nesër. Lufta e vazhdueshme e policisë së shtetit në raport me elementet kriminal, apo me grupe të caktuara kriminale, apo me rrugeçër, është e vazhdueshme. Ne kemi në veprim 2 operacione, që është forca e ligjit dhe lufta kundër të forcëve. Besoni se sa do lësh? Ne besojmë të gjithë ministrët socialistë, për ndryshe nuk kemi pse i mbështesim. Ne nuk është se gati shkarkuan presidentin, ne nuk ishim për një precedent kushtetues. Qartë, e kuptoj. Pra se kishim as me presidentin, as me Sandro Unë e kisha pyetje konkrete dhe do po. Do çlirohet Shkodra, Elbasani dhe nga krimi? Që Shqipëria të eci përpara patjetër që duhet çlirohet. Shkodra, Elbasani, Durrësi, Vlora duhet patjetër. Nëse duam një Shqipëri të mirë, një Shqipëri shpresdhënëse dhe aty ku të rrisim fëmijët tanë dhe vetë të jetojmë të qetë, sigurisht duhet çlirohen nga krimi. Patjetër që është. Ne kemi ndërmarrë këtë përgjegjësi dhe e pranojmë që ka krim dhe e pranojmë që tani është në maksimumin e tij. Tani me shpresën që me punën e opozitës, me denoncimet që do kemi dhe kemi bërë, sigurisht që unë e kuptoj që krimi nuk është statistik,
për dikë që i ka ndodhur një gjë në familje, po. nuk i interesojnë shifrat, por në fund fare kemi dhe ca statistika. Dhe këto statistika thonë që në raport me 2013, numri i akteve penale për vrasjeve kriminale është përgjysmë. Po për hirë se vërtetës veni ne duam, kemi 4.000 vrasje nga 90-a, kemi 60 vrasje çdo vit, duam, kemi 300 plagosur çdo vit. Ka qenë kush ka qenë PD-ja, ka qenë PS-ja, kjo shifër nuk ka ndryshuar. Në raport me 2013... me këtë qeveri mos u mburni sepse ju me zhdukje ky vit ja ka kaluar çdo vit tjetër. Patjetër. Unë ju falenderoj që kisha në studio. Kënaqësi, faleminderit. Ishte kënaqësi që kisha në studio dhe sinqerisht jam ndier mirë me ju të dy. Jeni të dy amerikanë, të dy partive të mëdha që ne duam të shikojmë gjithë deputetët kështu. Faleminderit. Faleminderit juve dhe malo. Të nderuar teleshikues, unë përmend edhe një herë sponsorët e mi, Ujin Lajthiza, Spitalin Gjerman, EHV-n dhe mbi të gjitha përmend edhe Western Unionin që më mbështesin në këtë emision për të vënë ballë për ballë dy deputet, një zonjën Oriola Pampuri të Partisë Demokratike, Petagoge të falenderoj për ne mbetes pedagoge. Na vënë një notë mirë në fund të emisionit. I nderuar ekonomist, biznesmen, por edhe një politikan i ri, politikan i ri në kuptimin e vërtet fjalës, sepse je politikan i ngrohtë. Falenderoj që kisha studio. Edhe unë falenderoj. Faleminderit nderuar teleshikues, ishte kënaqësi që diskutuam bashkë. Ditën e premte unë do të sjell në emision autorin e skulpturës Miqat Frashit, Agim Radën, i cili ka punuar me zotin Kishtaq Rama, me zotin Edi Rama, më ka dërguar mbi 1000 vepra të cilat do t'i bëj prezent, e ka vënë përballë Adriatik Alimadit, një ballisti i cili pretendon që u është ngrënë haka, sidomos 6000 dëshmorëve të ballit kombëtar, por ai merr shkas edhe nga gjetja e varrezës masive në Kalen e Gjerghas. Faleminderit për vëmendje.